Përshëndetje të nderuar të shikues, mirë se erdhët në jashtë kontrollit. Jemi sërish së bashku si çdo të hënë të martë njëjtë dhe të premte ku fokus kemi aktualitetin politik në Shqipëri, Kosovë, rajon dhe gjeopolitik. Të martave mbetemi tek gjeopolitika dhe kam të ftuar si gjithmonë mikun e emisionit Dritan Goxha. Dritan, kënaqësi që të kam. Faleminderit për ftesën sërish. Dritan, duket se është marrë një vendim, të paktën nga ana e administratës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që të ndalohen sulmet. Ka fjalë që thonë për shkak të këshillës generalit amerikan Bradley Cooper për ta pezulluar këtë, të tjerë thonë që kjo lidhet me faktin që po mbarojnë ato interceptorët, nuk e di si qëndron e vërteta. Si e shikon ti arsyen pse u mor ky vendim, pavarësisht se thash në këtë emision ti e ke parashikuar këtë dhe ti jemi korrekt për këtë. Shikoj, duhet kemi një gjë parasysh. Lufta është 10 hile një trimëri. Pra parësisht të themi lufta, në lufta të tilla, ajo çfarë mund të japi mundësinë, qoftë për një fitore, që për të arritur një marrëveshje tjetër, qoftë për të justifikuar një marrëveshje tjetër, qoftë për të justifikuar një veprim, baza kryesore e saj është mashtrimi. Pra, mashtrimi në çështje luftës nuk ka të bëjë me mashtrimin ordiner, për cilin njerëzit mund mendojnë. Pra unë mashtrova ty dhe të mora 5 lekë, ose të mora një tokë, ose një pronë tjetër. Ka të bëjë me mashtrimin e lëvizjes trupave, ka të bëjë me mashtrimin operacional që ndodh. Pra ai maskimi i lëvizjes së trupave. Dhe në këtë rast, ndërprerja e kësaj, normalisht nga pak ka nga të gjitha, ka edhe rënjet e interceptorëve, pra të cilët në rast se vazhdohet kështu në këtë formë mund të humbasin dhe të bien në sasi të madhe, dhe ty do duhen këta interceptorë që t'i ruash për një sulm të përgjithshëm, pra kur të ndodhi një sulm i madh, atëherë të mund ta neutralizosh deri diku goditjen e armikut. Por në momentin që ti i ndal këto luftime, atëherë po të shohim një gjë, pse them jemi te mashtrimi operacional. Aktualisht, pavarësisht ndalesës së goditjeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës, ka vazhduar dërgimi i avionëve amerikanë në drejtim të lindjes mesme. Vazhdojnë të shkojnë trupa dhe avionë në lindjen e mesme. Tashmë në rast se, siç e thamë rreth fundit, që të gjitha bazat amerikane në lindjen e mesme ishin nën goditjen e raketave iraniane. Po. Atëherë në kohën që këto bazat i kanë në goditje, atëherë ti e ke të pamundur që të grumbullosh forca ushtarake në të gjitha bazat. Sepse bazat e vetme që mbeten ishin vetëm 2 vende, pra Jordania dhe Izraeli. Po. Dhe në rast se mbeten Jordania dhe Izraeli, automatikisht pra ti ke 2 objektiva që i jep armikut kryesor dhe përqendron gjithë goditjen në këto objektiva. Po, regjia një hartë Një hartë, po. Ato hartat që një hartë të lindjes mesme nuk është vetëm një që të krijojmë idenë asaj për çfarë po ndodh kjo ndërprerje e këtyre luftimeve. Jo, kjo është, kjo jemi në Liban. Jo, nuk e ke për sot, duhet ta kërkosh tek një hartë të lindjes mesme, një hartë të lindjes mesme, nuk ka rëndësi. Por vazhdon Dritan, po më thua që t'jemi te mashtrimi. Pra, jemi te mashtrimi operacional. Nuk bëhet laf për një mashtrimin ordiner. Avion po shkojnë, pra, avionët po vendosen drejt lindjes mesme. Tashmë, të gjitha bazat që ishin në afërsitë e Iranit, pra bazat në Arabinë Saudite, në Emiratet e Bashkuara, në Katar, ishin bazat në Bahrein, ishin bazat që ishin gjatë gjithë kohës nën goditjen e raketave dhe dronëve iranian. Duke qenë se janë edhe afër Iranit, atëherë më pak raketa dhe më shumë dronë. Po. Që godisin këto baza, dhe në momentin që ti këto baza i ke nën goditje, ushtara, Po, kjo është. Pra, shikoni. Pra, janë gjitha këto baza që shihni. Baza amerikane, gjitha këto bazat amerikane. Gjatë kohës që ishte vazhdonte kjo goditje, të gjitha këto baza tu ishin nën goditjen e Iranit. Dhe si shihni është afër, pra i mbulon Irani gjitha këto baza edhe vetëm me dron pa pasur nevojë në raketave. Po edhe nëse raketa kur lëshohet, pra duke qenë se ka shpejtësi shumë më të madhe, atëherë koha e reagimit kundër kësaj raketes bëhet 0 në këtë moment, sepse një raketë nga Irani që do lëshohet nga këtu për shembull, të vi këtu, i do 4 minuta. Dhe sirenat e kësaj bien vetëm kur raketa ka goditur, pra nuk e kap dot. Radari koha e reagimit është shumë më ngadalë, shumë më avash se sa kur e ke larg, pra në krahasim që lëshon një raketë nga Irani do ta lëshosh këtu në Jordani, po. Pra kjo i duhet 15 minuta të mbri, koha e reagimit është gjithnjë, kapacitetit kapjes e interceptorëve ku do të drejtosh që ta kapësh, pra e përcakton radari drejtimin e raketës. Dhe përcakton edhe drejtimin e kundërgoditjes. Kurse këtu nuk e përcakton dot.
E qartë. As këtu se përcakton as këtu. Po në kohën që gjatë të kohës që këto baza janë në goditje. Kanë qenë në breshëri, goditje, pikërisht. Atëherë ti nuk përqendron dot forca këtu. Sepse çfarë të biesh këto forca janë në goditje. Në goditje dhe. Atëherë çfarë duhet? Për të sjellë forcat duhet që ta ndërpresësh këtë operacion. Pra, që këto baza mos jenë në goditje. Në mënyrë që ti shpërndash forcat e tua, sepse në rast se këto atëherë janë gjatë gjithë kohës në goditje, aty të mbeten vetëm 2 baza. Pra Jordania dhe Izraeli. Dhe nga Irani ti ke vetëm 2 objektiva. Kurse në rast se i shpërndan, atëherë bëhen 2 për Iranin goditje kur ke 2 objektiva. Kurse kur i shpërndan, e ka më të vështirë dhe ky objektiv dhe ti e ke edhe më të lehtë kundër përgjigjen ndaj këtyre objektivave në rast se janë të shpërndara. Për këtë arsye ti e bllokon tashmë, e anullon sulmin, pa hym në një lloj marrëveshje të pashkruar, po thjesht unë nuk të sulmoj, ti nuk sulmon dhe ti vazhdon edhe bie trupa ushtarake. Pra bie avion. Pra tani po vinë avion edhe në këto baza. Edhe në këto baza, në mënyrë që nesër kur ti mbledhësh gjitha forcat, të bësh një sulm të vetëm. Pse duhet ky sulm i vetëm? Ky sulm i vetëm që do bëjnë nesër, Amerika nuk do të ndryshojë as rrjedhën e luftës, nuk ndryshoi asnjë rrjedhë që ka ndodhur këtu. Por i duhet Trumpit për të justifikuar nesër rivendosjen në fuqi të memorandumit të bashkëpunimit. Memorandumi i bashkëpunimit që u firmos Pakistan tashmë sërish ka hyrë në bisedim me Pakistani dhe Katari për ta riaktivizuar këtë memorandum. Po. Dhe por në mënyrë që Trumpi ka mënyrën e tij që egzaltuese për pranimin e këtyre memorandumeve. Në rast se ti do ta fusë tash këtë memorandum, atëherë nuk mund të justifikoj këtë te baza e tij që kur ti je në avantazh, pse e fut memorandumin? Pse do ta aplikosh te memorandum cilin e bëre 0 në një moment caktuar? Kurse nesër kur ti bën një sulm të përgjithshëm, pra, duke sjellë gjitha këto forca, nesër sulmon Irani, pra deri tash ti sulmon Irani me 60-70 sulme në ditë. Në luftën 40 ditore, luftën 300 sulme në ditë. E qartë. Po 300 sulme në ditë ekziston sepse i kishte gjitha këto bazat operacionale. Dhe tashmë i bë sërish bazat operacionale dhe për një ditë ose 2 ti mund t'i bësh 300 sulme në ditë. Dhe pas 300 sulme në ditë, sa aq e ke kapacitetin, atëherë thua që Irani, siç e thot Trumpi gjithnjë që Irani më kërkoi që të ndalonim sepse ne e mbytëm Iranin dhe të riaktivizojmë sërish memorandumin e paqes. Por nuk është vetëm kaq, për të reaktivizuar memorandumin e paqes i duhet edhe bashkëpunimi i Izraelit. Po. Netanyahu po thon drejtim të Shtëpisë Bardhë për të takuar me Trumpin që dhe thuhet që një pjesë thon që ti mbushi mendjen Trumpin që të vazhdojë sulmet. Po. E pashë. Se një pjesë, mendimi im është që nuk po shkon për të mbushur mendjen Trumpin për të vazhduar sulmet, pasi nuk ka interes të vazhdojë sulmet sepse është edhe ai në prag të fushatës elektorale dhe ka probleme brenda. Por thjesht të diskutoj me Trumpin deklaratën e Trumpit për tërheqjen e trupave izraelite nga Gaza, nga Siria dhe nga Libani. Pra kjo tërheqje, sa do të jetë përqindja e kësaj tërheqje? Sa do të tërheqim, ndërku do të rriqemi, sa do t'i mbajmë? Pra kjo shkohet për të përcaktuar, sepse kjo është një bisedë që nuk mund ta bësh në telefon. E kanë kërkuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës tërheqje. Kanë kërkuar tërheqje të trupave nga Gaza, nga Libani dhe nga Siria. Siria ke fjalën për lartësitë Golan. Nuk është përcaktuar se çfarë. Apo, okay. Nuk është përcaktuar se kjo, është thjesht thënë Siria. Dhe kjo është pjesë e memorandumit të bashkëpunimit, të memorandumit. Aty që u firmos. Që u firmos ku një nga pikat e para është tërheqja e trupave izraelite nga Gaza dhe nga Libani, po si duket tashmë, duke qenë se ka hyrë në funksionim sërish dhe po bën ndërmjetësin Katari dhe Pakistanis, duket Irani duke kërkuar tërheqje nga Siria. E qartë. Po nuk është përcaktuar, por tashmë kjo tërheqje që Shtetet Bashkuara të Amerikës e kërkojnë. Pra i thonë Izraelit duhet ta bësh të tërheqje. Po, kjo. Atëre, për të bërë këtë tërheqje, pra është një nga pikat e para që të hyjë në funksionim sërish marrëveshja ky memorandumi i bashkëpunimit, që ata kishin dhe që u bë nul me këto luftime. Që ishte e para tërheqja. Kjo është një pikë shumë e rëndësishme, të cilën Netanyahu dhe Trumpi nuk mund ta diskutojnë nëpërmjet telefonit. Pra, sa duhet tërheq? Ndërku duhet të tërheq? Pra, sa pjesë të territorit Gazës duhet ta boshatis? Po, te ajo harta tjetër sa pjesë të territorit të Libanit që kanë pushtuar deri këtu duhet boshatis? Dhe sa pjesë të territorit të Sirisë, sepse në Siri nuk bëhet llaf vetëm për lartësitë Golan. Në Siri bëhet llaf edhe për territoret e tjera siriane që janë të këtyre të druzve, ku janë futur izraelitët. Pra ata mund të riqen nga kjo pjesë e territorit, po të mbajnë lartësitë Golan. Pra nuk është specifikuar. Pra do të përcaktohet në takimin në Washington sa do të jetë përqindja e tërheqjes së forcave izraelite në të gjitha këto, në të treja këto pika, të cilat janë përcaktuar. Pra Gaza, Libani,
dhe Siria. Dritan, shkojmë pak në Gaza. Në Gaza ka qenë ai plani për Pikërisht sepse ai plani nuk mund ta amplikohet. Jemi te faza e dytë. Jo, nuk ka asnjë fazë, jemi aktualisht vazhdojmë të jemi në fazën e parë. Nuk ka asnjë fazë të dytë të përcaktuar, por kjo çështje e Gazës nuk ka të bëjë vetëm me kërkesën e Sirisë. Çështja e Gazës ka të bëjë edhe me marrëveshjen që nënshkroi Shteti Bashkuar Amerikës me Arabinë Saudite për marrëveshjen bërthamore civile, sepse Arabia Saudite ka përcaktuar qartësisht që në rast se nuk njihet Shteti Palestinës, ne nuk nënshkruajmë marrëveshjet Akorde Abrahamike. Akorde Abrahamike. Dhe Arabia Saudite është një nga vendet e cila ka kërkuar për fillimit tërheqjen e trupave izraelite nga Gaza. Pra, për çështjen e Gazës, presioni Amerikës i vjen edhe nga Arabia Saudite, po njëkohësisht i vjen edhe nga Irani. Dhe për këtë arsye, normalisht që biseda duhet bërë në Washington se nuk mund të bëhet nëpërmjet telefonit. Dhe për të arritur të gjitha këto nesër, për të sjellën në tavolinë të gjitha këto, atëherë çfarë bëhet? Përdoret një sulm masiv ndaj Iranit 2 ditor, 3 ditor, me të gjitha këto forca që po çohen dhe po shfrytëzohet kjo gjoja dakordësia e tyre që nuk e sulmojnë njëri tjetrin. Dhe në momentin që i ka forca atje, e bën një sulm 2-3 ditor. Ky sulm do të bëhet nga fundi i javës, nga fundi i kësaj jave, për arsye se ditën e mërkurë në Shtetin Bashkuar Amerikës bëhet varrimi i Lindsey Graham. Trumpi merr pjesë në atë varrim dhe gjatë i varrimit normalisht Trumpi do bëjë një fjalë dhe Trumpi është, duke qenë se është një person egocentrik, nuk kërkon që të hiqet vëmendja, sepse në rast se një sulmi ditën e mërkurë, askush nuk ka vëmendje te fjala e Trumpit, e ka vëmendje gjithë te sulmi. Kështu që sulmi do të bëhet mbas varrimit të Lindsey Graham. Do bëhet sulmi Dritan? Absolutisht, sepse po vijnë këto forca. Nuk do të rriqen pa ashtu. Sa herë mblidhen thuaj nuk janë të rrequr. Pra, ky sulm do të bëhet në fund kësaj jave, apo do të bëhet në fund javës tjetër. Kjo është çështje datash, cilën nuk mund ta përcaktojmë qartësisht. Por i duhet ai sulm në mënyrë që nesër të justifikohet tërheqja e forcave izraelite nga këto. Pra, sepse Trumpi do thotë nesër, iranianët na u lutën se neve e shkatarruam Iranin me këto sulme, mund ta shkatarrojmë të tërë dhe na thanë, "Okej, neve pranojmë dhe neve po bëjmë një paqe." Pra, edhe izraelitët ma dëgjuan avi që po tërheqim pjesë të trupave nga Libani, po tërheqim pjesë të trupave nga Izraeli dhe po vendosim një paqe në lindjen e mesme. Dhe këtë paqe e vendosëm neve, pavarësisht se kjo erdhi si rezultat i presionit të Iranit. Pra është e njëjta gjë, sikur thot nesër Rama që unë po jap dorëheqjen për të mbajtur paqen në Shqipëri ose presioni protestës. Pra e njëjta logjik. Dritan, po ndërkohë ai skenari i dytë pse Netanyahu ka shkuar atje, për cilin do doja shumë ta trajtonim, është për shkak se Netanyahu do t'i mbushi mendjen Trumpit për një sulm të madh dhe ka folur për Pickaxe Mountain, atë malin Kazëm, ka folur për këtë programin raketor të Iranit, i cili vazhdon. Duhet kemi një gjë parasysh. Programi raketor i Iranit është një program i paprekshëm. Nuk mund ta prekë dhe nuk mund ta ndalojë askush më. Sepse sistemi raketor i Iranit shtrihet në diku 37 baza të ndryshme, të gjitha të nënveshme. Është e pamundur që ti ta ndalosh këtë sistem. Është një sistem i cili vazhdon, edhe prodhimi, edhe amballazhimi i tyre, edhe montimi i tyre, edhe përdorimi i tyre është i gjithë i nënveshëm. Dhe nuk është bërë sot. E qartë. Pra Irani ka 40 sa vjet që e bën këtë. Po përgatit për. Pra nuk e që i bën këtij programi. E vetmja gjë që mund ekziston një mundësi që Izraeli kërkon leje nga Shteti Bashkuar Amerikës për të përdorur koka bërthamore për të sulmuar këtë malin ku është këtu. Po. Ato malin Kazëm. Pra vetëm kjo. Po. Pra për të sulmuar me koka bërthamore. Vetëm këtë mal. Pra për të testuar koka bërthamore në një mal të tillë. Por kjo do të shkaktonte probleme shumë të mëdha, gjë që nuk do ta pranonin në asnjë mënyrë as Arabia Saudite as Kuvaiti, sepse kjo është në pjesën po të kemi një hartë të Iranit, ky mali këtu, pra Teherani është këtu. Mali, pra janë dy vargmale që e ndajnë Iranin. Po. Dhe është në pjesën e këtij vargmali të parë këtu. Pra, bomba bërthamore në rast se do të shpërthej, vala e saj nuk do bënte ndonjë dëm të madh në pjesën e sipërme të Iranit ku janë edhe qytetet kryesore, po do të bënte në pjesën e poshtme dhe gjithë kjo valë do të lindte kompletisht në gjirin persik. Pra komplet të vendet përfshir Kuvajtin, kjo pjesë e Irakut, Arabia Saudite, Bahreini, Katari, Omani, Emiratet e Bashkuara, brenda 15 ditë do të prekeshin nga radiacioni. Rrezikojnë nëse nga ky radiacion. Dhe ky radiacion atëherë do t'i bënte gjitha këto vendet arabe që të prishte çdo lloj akordi. Pra bie poshtë çfarë lloj logjike, sepse izraelitët duan të shkojnë drejt akordeve abrahamike. Përdorimi një bombe bërthamore edhe qoftë ndaj Iranit, pra përdorimi i kësaj bombe bërthamore edhe qoftë ndaj Iranit, këtu do të dëmtonte vendet e gjirit persik. Dhe ky dëmtim i vendeve të gjirit persik do të jepte fund
çdo lloj tentative të Shtetit Bashkuar të Amerikës për të rivendosur që po mundohet të mbushë mendjen vendeve arabe që të firmosin një marrëveshje bashkëpunimi me Izraelin, ta njohin Izraelin ose ato akorde abrahamike. Pra do ta hidhte poshtë gjithë përpjekjen diplomatike së Bashkuar të Amerikës që ka që 20 vjet që mundohet të mbushë mendjen vendeve arabe. Në këtë moment nuk i mbush, mbaroi dhe përfundon. Dhe në këtë moment fillon, në rast se kjo ndodh, atëherë është pika e fillimit të zhdukjes së shtetit Izraelit. Dhe izraelitët këtë gjë e kanë të qartë dhe nuk i hyn kësaj gjëje. Prandaj thotë që kjo është diskutuar nëpër media, e kam lexuar dhon, por është një gjë utopike dhe çmenduri sepse as amerikanët dhe as izraelitët nuk do hynin kësaj loje sepse do të jepte fund hegemonisë amerikane në këtë rajon dhe shtetit Izraelit në këtë vend. Automatikisht do t'i bënte bashkë në këtë moment gjithë arabët edhe Iranin bashkë kundër një shteti si Izraeli. Për këtë arsye unë mendoj që kjo është jashtë çdo lloj opsioni dhe jashtë çdo lloj logjike. Sulmi dritan si do jetë? Sulmi do të mendon se do jetë apo siç ka ndodhur. Sulmi do të jetë i njëjti sulm që ka ndodhur me datë 28 shkurt. Kur nisi sulmi me datë 28 shkurt, nisi nga të gjitha anët. Edhe këtë radhë sulmi do të jetë i gjithanshëm. Për këtë arsye po bien trupa gjithandej. E qartë. Pra kur të ngrihen të gjithë në ajër dhe të gjithë të sulmojnë gjithandej. Pra për këtë arsye ka sjell avion Cisterna, për këtë arsye ka sjell 5 avion zbulues strategjik Orion P8 që po fluturojnë. Pra për këtë arsye dhe mbas kësaj për 2-3 ditë ose për 4 ditë pastaj sërish do shkojnë te memorandumi, pra duhet sulmi për të justifikuar futjen e memorandumit sërish në fuqi. Por që ky memorandum të hyjë në fuqi dhe të mos prishet, duhet të aplikohet pika e parë e memorandumit, tërheqja e forcave izraelite. Në këtë moment Trumpi do ta paraqesi veten që edhe Izraelit ja mbushën dhe realiteti është që ja mbush mendjen Izraelit, sepse vetëm Trumpi mund t'i thotë atyre që kur themu të riqen sepse Izraeli është totalisht i varur nga Shteti Bashkuar të Amerikës për çdo gjë tashmë. Po. Për çdo lloj armatimi, për çdo lloj gjë është i varur nga Shteti Bashkuar të Amerikës. Dhe po i tha Trumpi të riqen se unë them ata të riqen se s'kan ku shkojnë. Dhe me të vërtetë Trumpi nesër mund të mburret që unë vura një lloj paqe në lindjen e mesme. Pra mund të vëri një lloj ekuilibri, jo paqe, sepse paqe është fjalë e madhe, po një lloj ekuilibri, pra Izraeli të riqet nga Libani, Izraeli të riqet nga Libani, të riqet në një pjesë të Gazës, të riqet nga Siria, po jo nga lartësitë Golan, po nga pjesa tjetër, ku ka hyrë, dhe në këtë moment hyn në funksionim, pra realizohet pika e parë e marrëveshjes memorandumit dhe vazhdon pjesa tjetër. Pavarësisht kësaj, ajo çfarë përfundon është që ngushtica e Hormuzit përfundimisht do të mbetet nën kontrollin e Iranit. Përfundimisht edhe pas. Si ngushtica e Bosforit. Pra ashtu si ngushtica e Bosforit në vitin 1936 mbeti totalisht nën kontrollin e Turqisë, e njëjta gjë edhe këtu ngushtica e edhe pas sulmit kjo do të mbetet nën kontrollin definitiv të Iranit. Për këtë arsye, Omani dhe Irani janë duke vazhduar dhe duke bërë bisedime diplomatike edhe dje edhe pardje. Një delegacion i Omanit ka qenë në Iran në të dyja ditët për të diskutuar për menaxhimin e ngushticës së Hormuzit, sepse laget nga gjiri i Omanit, pastaj Omanit. Pra, për sa kohë këto dy vende, duke qenë që Omani është aleat i Shtetit Bashkuar të Amerikës, po diskuton me Iranin për menaxhimin e kësaj, pra do të thotë qartësisht që në të ardhmen ky menaxhim do të ndahet midis këtyre dy vendeve. Pra, ngushtica e Hormuzit do të kontrollohet nga Irani dhe nga Omani, dhe që kjo të mesi sërish po do të shkojmë te ky sulmi i parapërgatitur për të futur në funksionim këtë. Po në raportet e Sirisë me Izraelin dritan, nëse shkojmë, a do kemi atë një marrëveshje normalizimi. Të gjitha këto, prandaj po them që Trumpi do ta paraqesë këtë si kusht tërheqjen pikërisht një ekuilibrim. Pra dhe Trumpi me të drejtë mund të mburret nesër që unë ekuilibrova gjën, nuk vura paqen lidhje mesme, por i ekuilibrova gjërat deri ashtu. Pra, në momentin që tërheq Izraelin nga Libani, në atë moment ndërpritet lufta midis Libanit dhe Izraelit, sepse janë iranianët që garantojnë. Në momentin që Izraeli të riqet nga territoret libaneze, Hezbollahu nuk e godet me Izraelin. Pra është Irani garantues në këtë pikë. Pra një konflikt mbyllet me Izraelin. E dyta, tërheqja nga Gaza, automatikisht bind arabët që unë e kam seriozisht çështjen e Gazës dhe ja Gazën e liruam dhe vazhdon procesi i dytë i Gazës, plani i Trumpit për të hyrë në Gaza. Pra, dhe vazhdon nuk mund të projekti për normalizimin e tjera. Tërheqja nga Siria. Siria ka vendosur që nuk bëjmë asnjë lloj marrëveshje me Izraelin në rast se nuk tërheq trupat. Tërheqja e trupave pra e çon jo nga Golani, ja ka bërë nga nuk kanë përcaktuar qartësisht, po tërheqjen e trupave. Dhe në lartësinë Golana dhe kanë përcaktuar që të shkojmë në sipas asaj deklaratës TOKB-s të vitit 1967.
Pra trupat në Golan të jenë të tërhiqen trupat izraelite në Golan sipas linjës të përcaktuar në vitin 1967. Pra do të tërhiqen në një pjesë që kanë hyrë shumë këtej. Dhe në rast se Trumpi arrin të tërheqë nga kjo zona ku janë këtu. Edhe deri këtu, pra në këtë moment Siria është e gatshme të bëjë çdo lloj marrëveshje me Izraelin. Dhe realisht në rast se Trumpi arrin ta bëjë këtë, realisht ka vendosur një ekuilibër, jo paqe. Po ka vendosur sërish një ekuilibër sepse i ka kthyer gjërat në pikën 0 ku ishin. Se tashmë nuk kemi pikën 0 sepse Izraeli ka hyrë këtej, ka hyrë andej, ka ndryshuar gjithçka. Pra tërheqja e Izraelit i kthen gjërat në pikën 0 dhe i jep në këtë moment fuqi diplomatike hegemonisë amerikane në rajon dhe e bën të domosdoshme për vendet arabe qëndjen e Amerikës në këtë rajon. Në rast se Amerika nuk arrin ta detyrojë Izraelin të bëjë këtë, atëherë qëndja e Amerikës në këtë rajon bëhet 0, sepse nuk ka fuqi të ndërpresë Izraelin, gjë që shkakton gjithë këto probleme. Në rast se Amerika kthen Izraelin mbrapsht në pikën 0, automatikisht Amerika merr fuqinë që kishte para se të niste kjo luftë. Prandaj që me të drejtë Trumpi nesër mund të mburret që po unë arrita këtë gjë. Rivendosa sërish në ekuilibër siç ishte para vitit 2025. Pra kjo është tentativa që do bëj. Në rast se arrin ta bëj kjo mund ta kthejë gjithë rajonin në absolutisht siç ishin para vitit 2025, para fillimit të luftës, dhe fillon sërish fluksi i naftës e gjithçkaje dhe ekonomia nuk shkon në stagnacion dhe nuk shkojmë gjithë me të tatpjet. Sepse në rast se kjo nuk bëhet, atëherë do të vazhdoj lufta. Në rast se do vazhdoj lufta, do të shkojë tatpjet sepse janë bllokuar të gjitha. Me fillimin e kësaj lufte janë bllokuar 2 ngushticat kryesore, ngushtica e Hormuzit dhe Bab el-Mandedi. Pra nga 6 ngushtica kryesore që ka bota, 4 aktualisht janë të bllokuara totalisht, nuk qarkullon asgjë. Prandaj në rast se Trumpi arrin të hapi këto 2 kryesorët, automatikisht ka arritur gjën më të madhe dhe e ka rifutur Amerikën sërish domosdoshmërisht qëndrimin e saj në lindjen e mesme. Si ekuilibrues, sepse është ekuilibruesi kryesor i kësaj. Pra është siç është Prishti, është edhe ekuilibruesi kryesor në rastin. Dhe e bën kryesor qëndrimin e saj dhe të qënësishëm qëndrimin e saj në lindjen e mesme. Qoftë edhe të reduktuar, po është e qënësishme sepse vetëm Amerika mund ta ndalë Izraelin. Përndryshe, këtu bëhet një kaos, një mishmash i papar, dhe pasojat e cilës i pson gjithë bota me kalimin e kohës. Pra, kjo është domosdoshmëria. E qartë, jo. Panorama është e qartë, Dritan. Kjo lidhja me tërheqjen e Izraelit gjithashtu është e qartë, ekuilibrimi është realisht jam dakord me atë që po diskutojmë. Pra, Dritan, ndërkohë me që jemi tek Irani mbori përshtypje shumë që do më thënë në lidhje me atë programin bërthamor të Arabisë Saudite, marrëveshjen që mendohet se Arabia Saudite do të lidhë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sa i përket programit bërthamor, më bëri përshtypje që Irani i doli në krah kësaj, ishte pro. Absolutisht i doli në krah, sepse shikoni, Izraeli dhe Amerika kanë kërkuar që Irani të ndali dhe programin bërthamor që ka për çështje civile. Pra ta uli përqindje. Pra, në momentin që Irani do të dilte kundra kësaj programi bërthamor për çështje civile, Arabisë Saudite automatikisht i jep të drejtë Amerikës dhe Izraelit që të mundim që atëherë kur ti s'ke çdo që fqinjit e tu mos kem pse ti duhet kesh. Pra në momentin që ti thua që po edhe fqinjim të kem, atëherë i heq të drejtën Amerikës dhe Izraelit që thotë që ti s'duhet ta kesh. Po kur e ka fqinjim pse mos ta kem edhe unë? Pra po është kjo loja diplomatike e vogël, lojë fëminore, që kur e ka ai këtë lodrën, pse mos ta kem edhe unë këtë lodrën? Sepse fëmia është diplomacia nga njerë është në nivelin e fëmisë. Pra duhet të kuptojnë në nivelin e fëmisë. Pra unë e kam këtë selulapsin dhe tash që mos ma marrin mua këtë selulapsin, fëmia thotë që ta ketë edhe redi këtë selulapsin. Të ketë edhe redi një selulaps dhe kur ka edhe redi një selulaps, mua s'ma marrin këtë selulapsin. Po ama po nuk pati redi këtë selulaps, atëherë mua do ma marri dikush selulapsin, sepse do thonë po ti pse ke kur s'ka asnjëri? E qartë. Pra logjika është fëminore në shumicën e rasteve. Pavarësisht se paraqitet në nivel të lartë diplomatik. Diplomatik edhe sofistikuar madje. Dritan, ndërkohë bën përshtypje që Ukraina ka goditur një anije iraniane. Pra janë bashkuar këto 2 luftrat tashmë. Ukraina godet një anije iraniane, Irani nëpërmjet ministrit i jashtëm Arakshi ka paremruar një hakmarrje me raketa hipersonike. A mundet që të shkohet deri nga Irani në Ukrainë me raketa hipersonike? Po, mundet që të shkohet me raketa hipersonike, janë 2 lloj raketash, Sigil 2 dhe Khorramshahr 3 dhe 4.
Distanca është diku rreth 1800 km maksimumi. Pra, këto dy lloj raketash e mbrin çdo lloj objektivi në Ukrainë. Po, ja. Pavarësisht se objektivi që mund goditet do të jetë kryesisht në objektiva në detin e Zi, pra në Odesa ose diku tjetër. Nuk besoj që do të ketë objektiva në drejtim të Kievit ose diku tjetër. Gjithsesi, mendoj që Irani do të përgjigjet me 1 ose 2 raketa, goditjet do të jenë simbolike, pra nuk është se do të ketë ndonjë diçka. Do kundërpërgjigjet me raketë? Vetëm me raketë mund. Edhe normalisht ka edhe dronë cilët mund të arrijnë, por besoj që këto do ta bëjmë me raketë dhe jo me dronë. Regjia sapo e nisa një foto të me raketë dhe jo me dronë, besoj që do ta bëj. Tentativa e Ukrainës është një tentativë totalisht e gabuar, pra po hyn në një luftë cilës nuk i takon. Këtë po e bën Zelenski për të hyrë në hatrin e Trumpit, pra në atë për të treguar Trumpit që shife në gjithë NATO që ti kërkove ndihmë për luftë për ndihmuar për Iranin nuk të erdhi në ndihmë, kurse una jo vetëm që të erdha në ndihmë, por shikoj unë edhe sulmoj Iranin. Në mënyrë që të hyjë në hatrin e Trumpit dhe Trumpi t'i japi mundësi të miratojë sepse ka kërkuar blerjen e raketave Patriot nga Amerika dhe Trumpi ka refuzuar ato. Pra, të marrë raketat Patriot dhe të marrë edhe ndihma të tjera ushtarake dhe ekonomike dhe të zgjasë pushtetin e tij, sepse aktualisht Zelenski është në lëkundje të madhe të pushtetit të tij në Ukrainë. Në Ukrainë ka shkarkuar nga detyra ministrin e mbrojtjes, ka shkarkuar nga detyra shefin e shtabit përgjithshëm të ushtrisë. Po. E ka zëvendësuar me ministrin e mbrojtjes, ka vënë një general ministrin e mbrojtjes që varet nga ai, pra që ka qenë njeri i tij, por që në Kiev aktualisht vazhdojnë edhe sot protesta, ka pasur Kjo është drejta në Teherani. Po shikoj nuk do të nisë nga Teherani, do të kemi parasysh se Teheran Ukrainë, pra. Ka bazat fillojnë që nga këtu. Pra që këtu ka baza nëntoksore raketore, pra që këtu është një distancë 600 km pa shumë lirë, pra. Po dhe nuk besoj që goditja do të jetë në Kiev. Mbrin deri 1800 km, mbrin deri në Kiev. Mbrin deri në Kiev. Po, se është 1800 km, por besoj që goditja do të jetë pjesa e bregut të detit të Zi, pra çështja e Odesës. Pse çështja e Odesës? Për dy arsye. E para është më afër, e dyta, deri në Kiev ka rrezik që raketat të interceptohen, sepse 2 raketa janë, 2 ose 3 raketa. 2 ose 3 raketa mund të nisen. Normalisht. Se goditja simbolike do jetë. Duke qenë se në Kiev ka përqendrim të madh të raketave kundërajrore dhe sistemeve kundërajrore, mund të interceptojnë këto raketa dhe Irani nuk do që të fliqet në këtë aspekt. Kurse në rast se godet territoret e Odesës, e para nuk ka përqendrim të mbrojtjes kundërajrore raketore, antiraketore në Odesa. Pra mbrojtja kundërajrore antiraketore është në Kiev dhe jo në Odesa. Të raketa që i kap sistemi THAAD dritan apo dhe Patrioti? Jo, edhe sistemet Patriot. Dhe në këtë moment, këto raketa këtu do të godasin, gjithsesi. E para dhe e dyta, duke goditur objektiva këtu, i ban edhe hatrin e Rusisë, e cila ka filluar pothuajse për 10 ditësh duke goditur Odesën. Pra Rusia ka 10 ditë që po godet gjithë Odesën, gjithë pjesët ushtarake të Odesës, sepse nga Odesa janë të gjitha goditjet që ndodhin flotës të detit të Zi, ruse që ndodhin në detin e Zi. Dhe në këtë moment, normalisht duke qenë se Irani dhe Rusia janë edhe aleat, pra njëjta gjë, ashtu siç Zelenski kërkon të bëhet aleati i Trumpit në këtë moment, Irani është aleati i Rusisë dhe mund ta shfrytëzojnë në këtë pikë. Normalisht që objektivat këtu do t'i marrë të sakta nga Rusia, ashtu siç i mori Ukraina objektivin e saktë në detin Kaspik nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse që të godasësh nga Odesa, se nga Odesa janë nisur dronët, të godasësh nga Odesa në detin Kaspik, të duhet patjetër shërbimi satelitor. Në detin Kaspik është ani, ha? Po, në detin Kaspik. Mendova në detin e Zi. Në detin Kaspik, jo në detin e Zi. Dhe të duhet patjetër shërbimi satelitor amerikan. Pra, pa shërbimin satelitor amerikan dhe pa drejtimin e këtij shërbimi nuk mund të mbërrinte droni dhe të godiste anije në detin Kaspik. Dakor. Por kjo ka hapur një lojë tjetër, sepse përveç kësaj goditje, atëherë Irani mund të godasi në gjirin persik çdo lloj anije ukrainase tashmë mbrapa. Nga ky moment. Nga ky moment e mbrapa. Domthon ka hapur atë kutinë e Pandorës në raport për Ukrainë, në raport me Ukrainë, në raport me vetën e vet. Po më thua që Zelenski e ka bërë këtë thjesht për të fituar simpatinë. Ka bërë thjesht për të fituar simpatinë e Trumpit dhe për të marrë mbështetjen e tij politike, për arsye se aktualisht, siç thash, edhe sot ka pasur protesta në Kiev kundër Zelenskit për shkak të heqjes Federovit. Po, të Federovit. Dhe kundërshtarët e tij politik tashmë janë duke ja shtrënguar lakun në mënyrë që ta detyrojnë të japin dorëheqjen ose shkojnë zgjedhjet parakoshme ose diçka tjetër. Për këtë arsye tashmë i duhet mbështetja politike e Trumpit dhe ka lozur në këtë pikë. I duhet mbështetja politike për shkak të situatës. Për shkak të situatës politike të brendshme që ka. Dhe edhe këtu fakti tregon që vetëm një njësi ka lëshuar, sepse vetëm një dron ka arritur të godasë
objektivin. Pra kjo tregon që nuk ka qenë një operacion i mirë menduar dhe i mirë programuar nga shtabi i përgjithshëm i ushtrisë ukrainase, por është një operacion i organizuar nga një njësi e vetme. Kjo njësi e vetme mund t'i përkasë shërbime sekrete të ushtrisë, shërbime sekrete civile, cilat kontrollohen nga Trumpi, nga Zelenski. Pra fakti që është vetëm një njësi tregon që është direkt lidhje me presidentin. Në rast se do të kishim një sulm masiv, atëherë kemi të bëjmë me një operacion të organizuar nga shtabi i përgjithshëm. Në këtë rast nuk kemi operacion të organizuar nga shtabi i përgjithshëm, por vetëm nga një njësi e vetme e cila varet direkt lidhje me presidentin dhe tregon qartësisht që është bërë për nevoja politike të presidentit. Duke i hapur Ukrainës një problem tjetër më të madh cilin nuk ishte nevojshme t'i japej. Ndërkohë, Dritan, Zelenski ndodhet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, po ndërkohë që Zelenski ndodhet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, si gjithmonë ndodhet një operacion, rreth 460 dron kanë fluturuar drejt Rusisë. Kemi patur më pas që do ta diskutojmë më vonë deklaratë Putinit sërish në lidhje me fatin e Ukrainës, por fillimisht do doja të dija si e vlerëson këtë udhëtim Zelenskit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çfarë mendon se mund të prodhojë? Nuk mendon. Cili është objektivi i kësaj vizite? Nuk mendoj se do prodhojë. Jo, objektivi i kësaj vizite, siç thash, objektivi ashtu është i njëjtë edhe me objektivin e goditjes së kësaj anije. Pra objektivi si vizitës, si goditjes ka të bëjë me futjen e Zelenskit në hatërin e Trumpit. Pra duhet patjetër mbështetja politike e Trumpit në këtë rast për arsye se po i lëkundet posti i tij në Ukrainë. Pra, është në Washington për shkak situatës brendshme. Që lidhet me Federovin, në fakt po e trajtonin si kryetarin e arshëm të opozitës Ukrainës, se bëri përshtypje tek një shkrim, domethënë sikur ka simpati të madhe brenda. Ajo është, pra këtu është kemi të bëjmë me një përplasje të brendshme politike në Ukrainë. Ndërkohë, sulmi vazhdon të mbetet në ato suaza, Dritan. Sulmi vazhdon të mbetet në një suaza, nuk ka ndryshuar asgjë, rusët vazhdojnë të përparojnë, tashmë janë afruar edhe Vladimir Putin tha që Ukraina, ne kemi diskutuar, në fakt po do doja me që e solli deklarata e Putinit këtë, Ukraina do të shkojë drejt shpërbërjes për shkak se tha ka qenë Rusia ajo që dhe Stalini, sipas tij, ajo që e ka garantuar deri tani këtë sovranitetin territorial të Ukrainës. Dhe kjo është ajo harta e Kellogut, vizioni mbi post-konfliktin në Ukrainë që kur e nxirrnin përpara. Realiteti është i hidhur, po unë mendoj që ky është realiteti. Ukraina do të shkojë drejt shpërbërjes. Në momentin që Ukraina humbet Odesën, bëhet një shtet i dështuar dhe këtë shtet të dështuar, pra totalisht, një shtet i cili nuk ka më kapacitete prodhuese, nuk ka më kapacitete eksportuese, në ato momenti duhet Evropës ta mbajë me para. Dhe unë nuk mendoj që Evropa do të mbajë një shtet si Ukraina me para, që ta mbajë gjallë, me një qeveri të korruptuar, me një shtet të korruptuar në gen, dhe atëherë çfarë do të bëjë edhe Evropa do të jetë e gatshme që të plotësojë, ashtu siç ka qenë gjithnjë e gatshme, Evropa nuk ka ndryshuar. Shenjita e Evropës vitin 1113 që plotësoi Orekset e vendeve tjera për të mbajtur paqen për nevojat e saj. Në një të gjë do të plotësojë Orekset e vendeve të saj evropiane për të mbajtur një paqe të nesërme sërish me Rusinë. Pra që Rusia të ndalë dhe mos të vijë më tutje këtej, pra të mos e kalojë Dnieperin ose të mos marrë edhe të shmangi një përplasje masive me Rusinë, do të ndajë Ukrainën midis Polonisë, Hungarisë, Rumanisë, Çekisë. Këtë tha. Pra kjo është ajo çfarë do të ndahet. Për arsye se këto vende tashmë i kanë shpallur, gjitha këto vende evropiane i kanë shpallur pretendimet e tyre ndaj Ukrainës aktualisht në Parlamentin polak, në të gjitha dokumentat kur i referohet Ukrainës dhe pjesës kufitare me Poloninë, ata i referohen si Polonia e ulët. Pra pjesën e Galicias e quajnë si Polonia e ulët. Dhe kjo është një term që është përdorur më përpara për Galician, dhe Galicia i është dhënë Ukrainës pra në kohën që është themeluar Ukraina, dhe pothuajse pas luftës së dytë botërore, pra Stalini në këtë ka të drejtë, sepse Stalini ja dha Galician Ukrainës, sepse deri përpara në fillim Galicia ishte pjesë e mbretërisë polake, pastaj kur u prish mbretëria polake, që ishte pjesë e Komonwealthit Poloni, Lituani, i kaloi Austro-Hungarisë, perandorisë austro-hungareze, kur u prish perandoria austro-hungareze në luftën e parë botërore, pra në luftën e parë botërore i kaloi Austrisë, dhe pastaj në luftën e dytë botërore i kaloi Ukrainës. Pra ishte Stalini ai që e futi dhe ja dha në luftën e dytë botërore. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me territoret
hungareze që cilat ndodhen sot nën kontrollin e Ukrainës. Këto territore hungareze ndodhen janë marrë. Hungaria është një vend i cili ka humbur më shumë territore nga shtetet evropiane, pra me marrëveshjen e Trianonit në vitin 1120, Hungaria humbi territore karshi Rumanisë, Kroacisë, Serbisë, Austrisë, Slovakisë dhe Ukrainës. Pra 6 shtete të tjera i morën territore Hungarisë me marrëveshjen e Trianonit në vitin 1120. Dhe hungarezët tashmë kërkojnë të marrin atë pjesë që e ka Hungaria. Gjithashtu është rumunët kërkojnë të marrin pjesën e Besarabisë. Në vitin 2025, një deputete rumune, tashmë nuk kujtohet emri, paraqiti një ligj të posaçëm për ta kaluar në parlamentin rumun, ku kërkonte që Rumania të njihte si territor të saj territoret e Besarabisë, të cilat ndodhen nën kontrollin e Rumanisë dhe përfshin 2 qytete, përfshin një pjesë deri në afërsitë e Odesës dhe përfshin qytetin e Ismailijes edhe një qytet tjetër që ndodhet që lag lumi Danub. Pra i ka kërkuar, nuk kaloi, pra normalisht propozimi i saj që të kalonte ky ligj në parlamentin rumun nuk kaloi si ligj, por ama tentativa është e tillë. Gjithashtu projekti mbetet. Pikërisht, pra kemi pjesën e Bukovinës, edhe ajo pjesë e Ukrainës, pjesë e Bukovinës, e cila ka qenë gjithnjë pjesë e Moldavisë. Pra edhe ajo është marrë gjatë pas luftës së dytë botërore, sërish Stalini ja vuri Ukrainës, edhe Transkarpatian, edhe ajo sërish, e cila i përkiste Hungarisë dhe Çekoslovakisë, ju dha Ukrainës pas luftës së dytë botërore. Dhe ajo çfarë ka thënë Putini, ka thënë një realitet që pjesa më e madhe, gjithë pjesa perëndimore e Ukrainës i përket vendeve evropiane, të cilat Stalini i mori pas luftës së dytë botërore dhe ja dha Ukrainës. Dhe ishte Bashkimi Sovjetik ai që garantonte integritetin territorial të Ukrainës. Me rënien e Bashkimit Sovjetik, ky integritet territorial garantohej vetëm mbi një marrëveshje me Rusinë, pra një marrëveshje paqe me Rusinë. Çfarë do dhe lufte me Rusinë, automatikisht do të çonte logjikisht dhe do të çojë në zhbërje totale të Ukrainës. Si shtet. Kjo është logjika. E njëjta gjë, pra, lufta e ftohtë, për sa kohë ekziston lufta e ftohtë, garantonte integritetin territorial të Ukrainës. E njëjta gjë që ndodhte, pra kemi të njëjtën sistem, të njëjtën gjë. Për sa kohë ekziston lufta e ftohtë, garantonte integritetin territorial të Jugosllavisë. Jugoslavia u ngrit një shtet pas luftës së dytë botërore mbi baza dhe mbante edhe territoret shqiptare siç ishte Kosova që nga viti 1913 mbrapa, që u dha. Por lufta e ftohtë ja garantonte mbajtjen e Kosovës. Me prishjen e luftës së ftohtë, askush nuk garantonte integritetin territorial të Jugosllavisë, e cila filloi të prishet me luftrat e vitit 90 dhe në fund në 99 u prish dhe humbi edhe Kosovën. Pra neve sërish ja morëm Kosovën Serbisë. Me rënien e pra, kësaj. Ishte rënja e kësaj dhe në këtë aspekt, pra rënja e luftës së ftohtë, sa ekzistonte lufta e ftohtë, ishin të garantuara këto territore, si të Jugosllavisë, si të Ukrainës. Me rënien e luftës së ftohtë, automatikisht këto territore nuk ka më kush i garanton dhe janë të lira që ata që i kanë të rimarrin territoret e tyre në bazë të mundësisë dhe kapacitetit. E njëjta gjë do ndodhi edhe me Ukrainën, nuk është se do ndodhi për 6 muaj, nuk është se do ndodhi për 1 vit, por ama brenda një periudhe 5 vjeçare deri 10 vjeçare, Ukraina nuk do të ekzistojë më si shtet dhe të gjitha këto shtete evropiane, siç thash, Hungaria, Polonia, Slovakia, Rumania dhe Moldavia nesër, të gjitha këto do t'i marrin territoret e tyre në Ukrainë. Dhe kjo është edhe interesi i Bashkimit Evropian, sepse në këtë mënyrë Bashkimi Evropian zgjerohet. Pra Bashkimi Evropian më shumë ka interes të zgjerohet me shtetet e veta se sa ta fusi Ukrainën pjesë të Bashkimit Evropian. Sepse nuk e menaxhon dot. Futja e Ukrainës në Bashkimin Evropian ka probleme të mëdha ekonomike se në gjëra për Bashkimin Evropian. Politike, gjithçka tjetër. Kurse kur e ndan, këto probleme bëhen probleme të shteteve të tjera evropiane dhe jo të Bashkimit Evropian. Dritan, se po flisim për ato, për raketat, edhe mu kujtua edhe një lajm tjetër që lidhet me këto raketat Hypershekan, çfarë kanë të veçantë, sepse lexova një artikull që ishin kthyer në problemin kryesor për shkak se janë të pakapshme, të pa interceptueshme, ose si më thonë e devijojnë shumë kollaj atë interceptorët. Shiko, problemi i këtyre raketave ka të bëjë, gjitha këto raketat janë të pakapshme në momentin që hynë në hapësirën e tokës. Pra në një moment caktuar, edhe Hypershekan del nga atmosfera? Dalin nga atmosfera dhe në moment që hynë në atmosferën e tokës, shpejtësia e kokës të këtyre, pra kjo koka që është e shkëpushme, shihni? Po. Pra kjo koka që është e shkëpushme, kjo koka mund të shkojë në këtë moment që rihyn, pra se ngrihet
del nga atmosfera. Në moment që ryn në atmosferë, përveç shpejtësisë së saj që ka, automatikisht ka edhe peshën e kokës, pra 1500 kg pesh. 1500 kg pesha e kokës, që është vetëm kjo kokës është eksploziv, po vetëm kjo. 1500 kg. Dhe shpejtësia e kësaj shkon aty 20.000 km/h. Pra 20.000 km/h, duke qenë se me anët e satelitëve është e manovrueshme koka, e bën të pamundur që ti ta interceptosh këtë kokë. Sepse në momentin që radari intercepton kokën këtu, pra radari është këtu dhe e kap, pra shihni radarin. Okej, ky është radari. Dhe koka ashtu, radari intercepton kokën këtu. Kjo koka është me 20.000 km/h. Pra është në rënje me 20.000 km/h. Ti e intercepton. Dhe në momentin që ti të duhet disa minuta, pra 1 minutë, 2 minuta, t'ja kalosh këtë të dhënë, pozicionin interceptimit, t'ja kalosh raketës që të godasi, pra baterisë raketore që të godasi, në këtë moment kjo ka lëvizur, ka ikur. Pra ka ikur dhe si duhet sërish radari ta kapi, pra radari duhet harxhoj 3-4 minuta ta kapi, kjo është e manovrueshme, derisa të kapësh ti totalisht, do të lëshosh të që kjo shkoj ta godasi, pra duhet përcaktosh trajektoren e kësaj, sepse kjo e kap këtu. Por kjo e kap dhe përcakton, është duke ecur në këtë drejtim, dhe përcakton trajektoren, dhe me këtë shpejtësi i jep të dhënat saj dhe kjo raketë lëshohet dhe e bën për llogaritje që duke ardhur me këtë shpejtësi, me këtë trajektore, kjo raketë nuk do të godasi këtu, po kjo raketë vjen edhe godet këtu. Por duke qenë e lëvizshme, ti të duhet gjatë gjithë kohës që ta mbash sepse kjo lëviz, në momentin që ikën këtu, atëherë kjo raketë nuk ka ku ta kapi këtu. Sepse ikën këtej. Për këtë arsye bëhet e pamundshme kapja e këtyre. Jo se nuk i kap radari, po për shkak të shpejtësisë të madhe që ka. Dhe manovrimit nëpërmjet satelitit. E pamundshme goditja, po pavarësisht se thuhet kapja, për tu kapur, kapet nga radari, po goditja është e pamundshme në këtë moment. E qartë. Dritan, ndërkohë e fundit që do doja të bisedoja dhe kjo lidhet prap, na rikthem prap tek vendet, tek lindja e mesme. Sërish dje doli një lajm i cili në një farë mënyre na tregonte që vazhdon të mbetet në fuqi ai bllokimi i programit për F-35-at që Trump në samitin e Ankaras premtoi se do t'ja jepte Turqisë. Si ta lexojmë këtë vendim, nisur edhe nga ajo panorama që ti na dhe në lindjen e mesme. Do të kemi një gjë parasysh. F-35-at, vendimi për nxjerrjen nga programi F-35-ave të shtetit Turqisë nuk është vendim presidencial, po është vendim i Kongresit Amerikan. Dhe Kongresi Amerikan, kur e ka marrë këtë vendim, ka vendosur edhe kriteret që përcaktojnë daljen nga ky program dhe hyrjen në këtë program. Janë disa kritere cilat normalisht ato janë quajtur kritere ligjore, por normalisht një kriter teknik i madh. Pra është S-400. S-400 ruse. Po, që ka. Kjo është kriteri bazë, pra Turqia do të heqë dorë nga S-400. Dhe kjo S-400 duhet të jepet diku, pra ose ta rimarrë sërish Rusia, ose të shitet diku. Turqia ka qenë në bisedime me Katarin për t'ia rishitur Katarit. Në këtë moment amerikanët nuk janë dakord që kjo të rishitet Katarit, për arsye se edhe në shitet Katarit. Në Katar është baza amerikane Al Udeid. Pra në rast se kjo do të hynte në funksionim, ky S-400 do të ishte njësoj për ta mbante Turqia, nuk ka ndonjë gjë. Pra s'ka asnjë ndryshim në këtë moment. Nëse shkon në Katar përkeqësonte. Pra këtu është problemi, por nëse shkon në Katar, pse turqit duan Katar? Sepse turqit kanë një marrëveshje ushtarake me Katarin. Dhe do ta përdornin turqit në Katar. Sërish. E qartë. Pra këtu dhe amerikanët të lojë të turqëve nuk po e han. Dhe presidenti amerikan nuk ka fuqi mbi Kongresin. Pra, shitja pavarësisht se presidenti është okay, shitjen tashmë duhet ta miratoj Kongresi. Pra futjen në program. Dhe Kongresi ka vënë këto kriter. Pra në momentin që ti përmbush kriterin, hyn në program. Bie vendimi. Pra vendimi është i Kongresit, jo i presidentit. Presidenti është okay, po tashmë duhet Kongresi. Për të vajtur te Kongresi duhet të bjerë kjo. Kjo bie vetëm me veprimin e Turqisë. Dritan, dakord, po refuzon Turqia se kishte shumë komentatorë që në një farë mënyre e vendosnin Turqinë midis Washingtonit dhe Moskës dhe Erdoganin midis Trump edhe Putin. Apo refuzon Turqia që të le të themi ta shesë S-400 apo thjesht Unë mendoj që Turqia herë refuzon, herë do ta shesi. Problemi është që duke qenë se në fillim ka pasur një ofertë nga India për ta marrë,
ndërmjetësin atë kohë e bërin rusët për ta marrë India, turqit e refuzuan këtë protestë, këtë ofertë. Për arsye se nëse shkon në Indi, atëherë kjo është jashtë kontrollit të turqëve totalisht, pra dhe futën në lojë Katarin. Në mënyrë që ta mbajnë sërish turqit në kontroll. Po, e qartë. Se 400 në lindjen e mesme është e papranueshme për amerikanët. Po, në gjitha kuptimet. Pra, këtu është Erdoani po do që të lozi ta mbaj mirë edhe andej edhe këndej. Pra, ta mbaj si fuqi, sepse është se 400 është një fuqi. Në çdo kohë nesër mund të japi fuqi sepse i duhet, se 400 nesër pse i duhet? Nuk e ka hallin te NATO as te Amerika. E ka hallin nesër në rast se shkon në një përplasje me Izraelin. Në moment që e ndezin se 400-ën, ata e bllokojnë Izraelin. Në vërtet se 400. Absolutisht, jo. Se 400 ka radarin 500 km, pra çfarë do lloj gjëje që ngrihet nga Izraeli, që në momentin që ngrihet, ata e interceptojnë dhe e kanë në kontroll. Dhe e nxjerrin jashtë loje çdo lloj operacioni, çdo lloj tentative të Izraelit ndaj Turqisë nesër. Pra, për këtë i duhet Erdoganit, dhe ndaj nuk dëshiron ta heqi, dhe mundohet të lozi sa ndej, ta shtyj sa më shumë gjendjen, dhe do vazhdoj kjo lojë. E qartë. Jo, pyetja tjetër që do doja të bëhem me këtë është a kemi një sepse në deklarata dhe Trump dhe Erdogan janë shumë të ngrohtë me njëri tjetrin, po në akte aktualisht janë akte të cilat nuk varen nga presidenti. Pra, këtu është gjithë problemi. Për momentin, duke qenë se presidenti amerikan do shkojë edhe në zgjedhjet e nëndorit, nuk mund të hyjë tashti në një përballje me Kongresin dhe t'i shtyjë ata që të pranojnë një kërkesë të tij që të hiqet kriteri dhe të futet F35. Pra, pa kaluar edhe zgjedhjet e nëndorit, Trumpi nuk do të hyjë këtyre lojrave politike të cilat mund t'i kushtojnë atij të ardhmen politike të vetës dhe të partisë tij. Ka besën me Kongresin. Dhe këtë nuk e bën as për hatër të Erdoganit, as për hatër të askujt. Prandaj do të vazhdoj kjo siç është në këtë faza. Dritan, të falenderoj shumë gjithë kisha. Faleminderit. Në këtë pjesë të emisionit është bashkuar me mua pedagogu i shkencave politike në Universitetin e Tiranës, Klejt Këlliçi. Klejt, kënaqësi që të kam si gjithmonë. Faleminderit. Klejt, sulmet amerikane ndaj Iranit u ndalën sërish. Generali amerikan Bradley Cooper thonë që e ka këshilluar Donald Trumpin që të ndalojë, që nuk është në interes të SBA-ve ta vazhdojnë më tej këto sulme për shkak se objektiva strategjike janë realizuar. Një pjesë thonë që sulmi ka ndaluar për shkak se po mbarojnë interceptorët. Po, është krizë. Faktën një lajm edhe në mediat amerikane e lexova. Si qëndron e vërteta e ndalimit të këtyre sulmeve? Janë të gjitha hipotezat që janë hedhur janë deri diku të vërteta. Është e vërtetë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një krizë ose një deficit për momentin në raketa Patriotin, në interceptorët. Me sa duket Patrioti mbetet sistemi më i rëndësishëm deri tani, të paktën që e ka treguar veten edhe në të dyja konfliktet, edhe në Ukrainë edhe në Iran, si një armët më të rëndësishme e cila intercepton kap raketat që hidhen nga kundërshtarët. Dhe deri më tashi Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë djegur nga momenti që kanë filluar konfliktin rreth 2000 ca, pra gati totalisht rezervën ushtarake që kanë pas dhe duhet ta rekuperojnë, dhe kjo mund të shihet si një pjesë, si një lloj strategjie për rekuperimin për rimarrjen e forcave, gjë që është normale në një konflikt. Konfliktet nuk vazhdojnë në mënyrë të përditshme, ka fushata, ka objektiva dhe më pas ka dhe rikonstituim të forcave në terren, rigrupim, rikonstituim të forcave, rezerva etj. etj. Kjo është një element. Elementi i dytë i rëndësishëm mund të quhet, tashti ka dalë si hipoteza e armëpushimit së premtes, quhet. Armëpushimi i premtes. Sepse se të koincidon me momentin në cilin mbyllet në tregjet në Shtetet e Bashkuara, mbyllet bursa, është dita e fundit e bursës dhe çmimi i naftës mund të arrijë në ato limite për të cilat më pas të vjetë dita është e 2-3 ditësh, i cili në terma financiar për neve që jetojmë në një treg shumë të vogël mund të mos jetë shumë i rëndësishëm, po për ekonomi shumë të dhaja është e rëndësishme dhe ka një kufi psikologjik për i cili po tentohet që të mos kalohet
Dhe ky kufi është psikologjik, është $100 për fuqi, pra në momentin që limiti i çmimi i fuqive, i fuqisë. Në fakt kishte shkuar deri para domethënë çmimi për fuqi kishte shkuar avërsisht sa çishte para fillimit ose në muajin prill. Pra diku ku shkon deri tek 100 dhe më pas në sulmet ndalojnë, pëson një rënje, diku ke $3-4-5 sa mund t'jetë, edhe rifillon prapë. Kjo është një hipotezë tjetër, pastaj nëse janë ose jo sulmet në dëm të shtetit amerikan, është e kuptueshme për momentin, ose në pjesa dërmuese analistëve mendojnë që Shtetet Bashkuara këtë luftë e kanë humbur, në kuptimin e asaj që kanë arritur objektiva strategjik, objektiva taktik të rëndësishëm, si shtyrja e një fillimit programit bërthamor nga ana e Iranit për disa vite, po jo eliminimit total i mundësisë për të filluar një program bërthamor. Në anën tjetër, tashmë është e qartë që Irani do të kërkojë me ngulm, pra nëse para këtij konflikti Irani ka qenë në mëdyshje në avancimin ose e ka lënë si të nënkuptueshme që mund edhe ta zhvillonte deri në fazën fundore programin bërthamor, tashmë ndofta është është i prirur për ta çuar këtë deri në fund, për shkak sepse mendon që një garanci bërthamore e garanton akoma më tepër sovranitetin e vendit. Klet, ndërkohë në kuadër të kësaj thuhet që Netanyahu ka fluturuar drejt Washingtonit, ku pak a shumë komentatorët flasin për dy prapaskenën. Prapaskenën e parë lidhet me atë që Netanyahu ka fluturuar për të bindur Trump për të bërë një sulm tjetër masiv, sepse sipas Netanyahut Irani po vazhdon me pasurimin e uraniumit dhe bëhet fjalë për atë malin Kazan, që thuhet Pickaxe Mountain. Aty mendohet që ka centrifuga që po vazhdojnë me pasurimin, sipas mediave izraelite. Gjithashtu edhe për programin raketor i cili vazhdon që të rikuperojë dhe të eci përpara. Pra, një skenar thot që Netanyahu është atje për të bindur Trump për këtë. Ndërkohë një skenar tjetër thuhet që Netanyahu është atje sepse Trump dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë kërkuar që Izraeli të tërhiqet nga Libani, të tërhiqet nga Siria, të tërhiqet nga Gaza në kuptimin e asaj fillimit një faze të re. Pra, cila është e vërteta e kësaj vizite? Kam përshtypjen është diku në mes, po më shumë i afrohet të parës, ndofta jo për një impenjim të mëtejshëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, po për mbajtjen në konstante të impenjimit ndaj Iranit. Sepse hipoteza e tërheqjes nga Libani, nga Gaza, apo nga Siria, nga do të rriqen, nga lartësitë Golan nuk të rriqen. Nuk të rriqen nga lartësitë Golan? Absolutisht. Nuk do të rriqen nga lartësitë Golan. Lartësitë Golan janë një pikë strategjike e cila marrja e cilës i ka shërbyer Izraelit në disa konflikte. Dhe nuk besoj që kanë nuk do duan kurrë të tërhiqen nga lartësitë Golan. Do të mbahen të pushtuara, besoj. Dhe nuk ka asnjë arsye. Ajo që është e rëndësishme, sepse nëpërmjet lartësive Golan ka mundësi edhe ta rrezikosh Damaskun shumë shpejt. Pra ta neutralizosh strategjik. Patjetër është. Megjithatë këto janë detaje shumë të panevojshme për momentin, por imagjino një situatë për të cilën sot Izraeli në ambientin rajonal nuk ka presione të mëdha. Pra nuk ka asnjë fuqi sot e cila ushtron presion ndaj Izraelit për situatën që është krijuar në Gaza, në Libi, apo në Gaza apo në Liban. Në një farë mënyrë, një pjesë e mirë e vendeve arabe kanë marrë si të mirëqenë përpjekjet që Izraeli ndërmerr ndaj
Libanit ose Gazës, ke sa dush vende arabe për rreth të cilat kanë jo vetëm mbyllur një sy, por kanë edhe përmirësuar më shumë marrëdhëniet me Izraelin. Dhe vetmja gjë që mund ta shtyjë Izraelin që të tërhiqet nga Gaza ose nga Libani, si përmarrjet në Liban, është situata e brendshme politike. Është e vetmja shtys që edhe ndofta në presion i Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jo, por këtë bëhet fjalë, pra që Shtetet Bashkuara të Amerikës po i kërkon Izraelit që të tërhiqet. Nga Siria është e pamundur. Edhe çështja ai territor aq i vogël sa ç'është i Izraelit, duke qenë se është një shkretir, nuk ka mbrojtje natyrore, është shumë i cënushëm. Po. Të gjitha aneksimet që Izraeli ka ndërmarrë në vitet 50, 60, kur janë zhvilluar 67-ën, duhet të jenë bërë aneksimet më të mëdha, jo aneksimet, po pushtimet. I kanë shërbyer Izraelit për definu mbrojtjen nga aktorët, nga vendet të cilët e kanë sulmu, siç është Egjipti, Siria, potencialisht edhe Jordania, Jordania mas 67-ës nuk është fut në konflikt, nuk ka qenë pjesë e konfliktit. Dhe Izraeli ka dorëzuar Sinain nga këto se tush pushtime të cilat i ka pas, kanë qenë pushtime jo aneksime, do ta ketë dhënë diku në vitet 80 masi është arrit një farë paqeje me Izraelin, që çoi pastaj edhe në vrasjen e presidentit të Egjiptit, të asaj kohe. Dhe po përveç Sinait nuk është se ka dorëzuar, nuk është se i ka dorëzuar sirianëve lartësitë Golan. Dakor. Dhe praktikisht lartësitë Golan treguan. Ideja është nga që po përflitet, ai Guterres ishte në Siri. Unë nuk e besoj javës që shkoi edhe u fol për. Unë nuk e besoj, do të kërkonte një lloj normalizim të marrëdhënieve të Sirisë me Izraelin. Do të kërkonte po problemi që ndron këtu, Redi, që ka në raport me Izraelin në vendet arabe mund të ketë dy fryma. Një mund të jetë ajo e qeverisë në pushtet, dhe një mund të jetë ajo e opozitës, e cila çdo lloj opozite e brendshme, dhe po ta shohësh në të gjitha vendet arabe, cila do opozite e brendshme ka përdor raportin me që ai vend ka ose mund të ketë me Izraelin në funksion të debatit të brendshëm politik. Mos harrojmë që në Egjipt situata politike mbas viteve 80 dhe opozita e brendshme ndaj regjimit egjiptian deri vonë, të gjitha liderëve egjiptian ka qenë raport me marrëdhënien që ky vend ka pas ose jo me Izraelin. Kjo marrëdhënie mund të mos jetë marrëdhënie miqësore, mund të mos jetë marrëdhënie e ngushtë dhe shnetshme bashkëpunimi, por thjesht një marrëdhënie paqe e cila implikon vendosjen e besimit mes palëve dhe mundësinë që lufta është goxha larg. Nëse kjo deri diku mund të jetë arrit me Egjiptin edhe për shkak të problemeve që ka pas rripi i Gazës, pra si tension që ka prodhuar gjithmonë rripi i Gazës si ambient politik, strategjik etj. Në rastin e Sirisë, dhënia e lartësive Golan do të jepte një avantazh shumë të madh. Do t'ia jepte Sirisë në raport me Izraelin. Unë nuk besoj që Siria sot, edhe në Siria që nga viti 73, që kur humbi, që pas luftës Jom Kipurit, nuk besoj që ka kapacitetin e një konfliktimi me Izraelin, edhe atëherë nuk e ka pas, atëherë është financuar nga Bashkimi Sovjetik bashkë me Egjiptin, se e vetme nuk mund ta bënte dhe sot e vetme nuk mund ta rrezikojë. Shikon të pamundur tërheqjen e Izraelit qoftë nga Gaza, qoftë nga Gaza, jo detyrimisht nga Libani, edhe është e mundur, për shkak se edhe për shkak të një lloj raporti të çuditshëm që është krijuar në konfliktin mes ushtrisë izraeliane dhe Hezbollahut, ku Hezbollahu për shkak edhe të eksperiencës iraniane etj. Ka pas përdorim masiv edhe me deri diku me lloj efikasiteti të dronëve, pra është e vështirë sot që
luftosh në Liban me kushtet që ke luftuar fjala vjen në Gaza. Dhe kam përshtypjen që është më thjesht për tu tërheq nga Libani, deri diku duke mbështetë edhe aktorë të ndryshëm në Liban në mënyrë që të balancojnë Hezbollahun, por për shkak edhe të një konstitucioni sociopolitik që ka Libani, është pak e vështirë që të gjesh aktorë cilët ta minimizojnë ose ta neutralizojnë totalisht Hezbollahun. Hezbollah është dhe do të mbetet një gjëmb në trupin e Izraelit, cili do ta shqetësojë gjithmonë. Klet, ndërkohë do kalojmë pak edhe tek Ukraina, po para se shkojmë te Ukraina, do shkojmë tek sulmi që Ukraina i bëri një anije iraniane. Si e vlerëson këtë moment? Duhet të shifen rrethanat, por në rast se i referohemi shumë ligjërimit presidentit Zelenski, sidomos në momentin që Shtetet Bashkuara të Amerikës u futën në konfliktin me Iranin, ligjërimi i Zelenskit ka qenë ky: Irani është aleat i Rusisë. Ne jemi aleat Shtetet Bashkuara të Amerikës. Rusia lufton në Iran me dronët Shahid dhe natyrisht çfarë do lloj goditje që ne japim Rusisë, ndihmon Shtetet Bashkuara në Iran. Është një lloj ligjërimi i cili më tepër e nënkupton e nënkupton një farë koordinimi ose aleance mes Shtetit Bashkuara të Amerikës dhe Ukrainës, të cilat nuk është se ka një konflikt, për Irani nuk ka një konflikt me Ukrainën, të drejtë për drejtë. Nuk ka, po edhe vetë Ukraina me Shtetet Bashkuara të Amerikës, paktën me anën e presidentit Trump, nuk është se i ka pasur kaq marrëdhënie kaq ngushta. Zelenski gjithmonë e ka përdorur konfliktin me Iranin si një mënyrë për të afruar apo për të nënkuptuar një lloj në mos aleance, mirë kuptimi ose të vendosurit përpara asaj që ndofta Zelenski e mendon por nuk e thot. Është aksi i keqes. Po, dakor. Ai një metafora e aksit të keqes në cilën vendosen si Irani si Rusia. Se është në Washington Zelenski. Për të mos thënë edhe tjetrën që Zelenski ka parasysh që Irani nuk është thjesht një aleat i Rusisë, por është edhe një lloj guri me cilin Rusia mund të luajë rol të rëndësishëm në lindjen e mesme. Të mos harrojmë diçka tjetër shumë të rëndësishme, është që ndoshta në momentet në vijim, Rusia të mos jetë një prej, ose mund të jetë një prej aktorëve shumë të rëndësishëm, i cili do të mundsojë bërthamorizimin e Iranit. Pra mund t'i japi mundësi teknik për të facilituar programin bërthamor. Duke bërë këtë natyrisht që sposton vëmendjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës nga ambientet tjera gjeografike drejt Iranit dhe në të njëjtën kohë pra e mban të impenjuar Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe kjo në një konflikt global i cili nuk luhet vetëm në Ukrainë ose Rusia nuk e luan vetëm në Ukrainë, po tenton ta luaj edhe në ambiente të tjera, kanë tentuar ta luajë edhe me Venezuelën, kanë tentuar ta luajë në Afrikë, apo tenton ta luajë edhe në republikat e tjera të Ish-Bashkimit Sovjetik, atëherë normalisht që Irani është pjesë e kësaj strategjie. Goditja e një anije iraniane mund të jetë rastësi, mund të jetë edhe pjesë e asitush ose mund të justifikohet nën kuadrin e konfliktit apo të armatimit të Rusisë me armë iraniane, por deri më tash ne nuk kemi pasur goditje të, le të themi, nga Rusia të objektivave perëndimor të cilat mundet ta furnizojnë në Ukrainën me armë, edhe pse kjo ka qenë gjithmonë një lloj kërcënimi që që rusët kanë bërë ndaj aktorëve evropianë. Ndërkohë, Klit, Irani ka kërcënuar që do të hakmerret për atë goditje nëpërmjet raketave. Atëherë unë nuk e besoj që do të hakmerret, sepse
do të ftonte në konflikt edhe vende të tjera. Pra do të ftonte edhe vendet europiane të cilat kanë qenë të ftohta në konfliktin me Iranin. Dhe nuk e besoj, sepse funi fundit është një lloj provokimi i cili mundet edhe ta anashkalohet. Natyrisht Irani mund të sulmojë edhe Shqipërinë për shkak sepse thosh rreziku që mundet t'i ofrojë Shqipëria është shumë më herë më i prekshëm se sa ç'mund t'ia japi, se ç'mund t'i ofrojë Ukraina. Ukraina po jep edhe këtë ndihmën e këtyre vendeve të gjirit, këto për ndihmën. Po teknologjia është gjë tjetër. Në rast se Shqipëria ka një aktor politik i cili konsiderohet si jo vetëm destabilizues, por si rrezik për regjimin e Iranit, për bën më tepër rrezik se sa ç'përbën Ukraina. Teknologjia është diçka që lëviz në këto kushte dhe në rast se do të merresh kjo si lloj provokimi, atëherë bota do të ishte një lloj konflikti permanent, se fundi e fundit çfarë do lloj teknologji që ti mund transferosh në një vend luftë mund të konsiderohet si pjesë e ushqimit të aparatit të luftës. Besoj që janë le të themi kërcënime të rastit, retorike, por në rast se do të materializoheshin, atëherë kam përshtypjen që do të ftonte shumë aktorë të tjerë politikë dhe për më tepër do të polarizonte rreth Ukrainës shumë më tepër solidaritet se çka sot. Ndërkohë, Klejt ka bërë jehon një deklaratë e Vladimir Putin në raport me fatin e Ukrainës. Sipas tij, ka qenë Moska dhe Bashkimi Sovjetik në atë kohë Stalini ajo që ka garantuar sovranitetin, integritetin territorial të Ukrainës. Dhe futja në luftë me Moskën do të prodhojë automatikisht sipas Putinit zhbërjen e Ukrainës në kuptimin që Polonia do të marrë atë pjesë që mendon se i takon. Këto janë në fakt Ukraina në formën që është sot është produkt i luftës dytë botërore. Edhe pse ndryshime territoriale në luftën e dytë botërore u ndërtuan në atë lloj forme ku u likuduan shumë posedime gjermane në Evropën lindore, Prusia lindore dhe një rip toke që sot është në posedim të Polonisë. Janë përzënë 30-40 milion qytetar nga Evropa lindore plus të vrarë e tjerë drejt Evropës perëndimore. Një pjesë e territoreve të Bielorusisë, Lituanisë edhe të Ukrainës sot u morën nga Bashkimi Sovjetik dhe u integruan përkatësisht në Bielorusi, Lituani edhe në Ukrainë. Është ajo zona që thot historical Galicia historike, ka qenë i posedim i perandorisë austro-hungareze dikur, më pas i kaloi, një pjesë e saj i kaloi Polonisë. Kryeqyteti i asaj zone ka qenë Lvivi, Lvovi, Leopoli që është sot një qytet me karakter, po doni para luftës dytë botërore, treqerek polak, pak Ukraina se kështu me radhë. Ukraina perëndimore ka qenë djepi i lëvizjes nacionaliste, e cila ka vazhdu në vitet 20-30 dhe që u forcu gjatë luftës dytë botërore në momenti që Gjermania zhbëri Poloninë dhe pushtoi Ukrainën. Ato kanë qenë vite në cilat pati një lloj kontrolli nga ana e faktorëve Ukrainës territorit, pa u shpall pavarësia. Mbas luftës dytë botërore, lëvizja për pavarësi të organizatat Ukrainës kanë qenë dy organizata të cilat bën edhe një farë konflikti ose zhvilluan edhe një lloj rezistence ndaj Bashkimit Sovjetik, u shtypën me dhunë, një pjesë e mirë e këtyre njerëzve u spostuan drejt Kanadas, Shtetit Bashkuar të Amerikës, diasporë shumë e madhe e djathtë, le të themi, ultranacionaliste, po të doni. Dhe natyrisht që Vladimir Putin ka parasysh këtë. Ka parasysh që Ukraina ka
është një ambient i cili ka dy fytyra. Është një territor i cili ka dy fytyra. Një fytyrë më pro-ruse dhe një fytyrë më pro-perëndimore. Zakonisht mbas të viteve 90 ka pasur gjithmonë në zgjedhjet presidenciale dy president të Republikës që alternoheshin. Një ishte më filo-europian, një tjetër më filo-rus. Po. Dhe ky lloj bipolariteti i Ukrainës në një farë mënyrë u tentua të shfrytëzoheshe nga Rusia, jo vetëm me krizën e Krimes, po edhe kryesisht me krizën e Luganskut dhe Donetskut, me shpalljen e Republikës Popullore të Luganskut, edhe të Donetskut. Dhe se tush ideja e denazifikimit që ripropozonte Putini ngrihej pikërisht duke pas parasysh këto ekot e luftës dytë botërore. Pra zhbërjen e gjithë atij faktori nacionalist ukrainas i cili është ringjizur mbas viteve 90 dhe ka qenë i fortë dhe është përfaq sidomos me lëvizjen me këto revolucionet me ngjyra, edhe më pas me Euromaidanin e famshëm. Dhe gjithë procesi denazifikimit ose pushtimi i Ukrainës lind pikërisht me këtë idenë e ripërvetësimit të Ukrainës brenda teritorit të ish-bashkimit sovjetik. Në mos kontroll direkt, kontroll natyrisht indirekt. Me këtë lloj ideje që po propozon Vladimir Putin, teorikisht po kërkon një lloj aneksimi të një pjesë të territoreve që neve i shohim, pra njofjen, dhe krijimi të një Ukraine që të vogël, ultranacionaliste, e cila do të reflektonte pak a shumë këto idetë e viteve 30 më tepër se sa ato që kanë ndodhur mbas luftës dytë botërore. Sa reale janë këto pretendime Vladimir Putin nuk besoj që janë në kushtet aktuale? Nuk besoj që janë reale, sepse një nga problemet e mëdha që u rishfaq mbas viteve 90, dhe për gjithmonë bëj referencë historike sepse janë të rëndësishme, ka qenë tentativa për të, sidomos në Evropën lindore, për të penguar çdo lloj retifikimi territorial. Pra është pranuar deri diku ndarja e pavarësia e territoreve të ndryshme në kuadrin e shteteve federale, duke pas parasysh që ka ekzistuar një strukturë paraprake, që të themon të republikat e Estonia, Lituania, Letonia që kanë qenë shtete para viteve 30 kur u aneksuan. Ukraina me territorin e saj si republikë e ish Bashkimit Sovjetik e fiton pavarësinë. Një Jugosllavi, Maqedonia etj. E jashtëzakonshme ka qenë rasti i Kosovës, po dhe rasti i Kosovës merr parasysh një ndarje territoriale e cila ekzistonte brenda kufive të federatës. Pra ideja e viteve pas viteve 90 ka qenë që nuk duhet të ketë ratifikime territoriale, sepse po ju futëm logjikës ratifikime territoriale. Kjo mund të pasojë në konflikte të mëdha me kosto, të cilat faktikisht ti po t'i shohësh, po t'i kthehesh historisë pak të luftës parabotërore, të parë luftës parabotërore ose mbas luftës parabotërore, edhe të luftës dytë, në thelbi i cili është i luftës dytë, ratifikimet territoriale edhe pakënaqësia që rrjedh nga Versaja. Cila është logjika e luftës parabotërore? Ratifikime territoriale, konflikti që ka pas përkisht e Franca me Prusin në fund viteve, gjysmën e dytë viteve 800. Pra, çështja e territorit mbetet çështje e qëndësishme me luftën e dytë botërore, prandaj u bën në lindje edhe spostimet e mëdha të popullsisë. Në mënyrë që asaj cope të Polonie që mbeti të përkonte me etnikisht me polak, që nesër pas nesër të mos kishte konfrontime se të përqendruara mbi përkatësinë etnike dhe pra një territor të banuar nga banorë të cilët kishin si referencë një shtet tjetër. Dhe Evropa lindore ka kaluar në për këtë dhimbjen e madhe të pastrimit territorial dhe ke vende sot si Polonia, të cilat para luftës dytë botërore kishin dhe territor të ndryshëm, po kanë pas një mozaik popullsie shumë të ndryshëm se sa i mas luftës dytë botërore.
sepse minoritet praktikisht në Evropën lindore çato minoritetesh janë zhduk, dhe sidomos ato gjerman. Dhe kjo është bërë edhe në mënyrë të dhunshme, pikërisht për të identifikuar sa më qartë territorin me grupin etnik përkatës. Dhe frika më e madhe mas viteve 90 ka qenë pikërisht kjo. Dhe kjo frikë vazhdon dhe mbetet e rrënjosur në memorien kolektive edhe institucionale të atyre që tentojnë të japin një zgjidhje problemit të Ukrainës. Në skenarin më të mirë, Rusia do të mundet të mbajë të pushtuara këto territore, pra t'i lehet në një momenti më të vonshëm. Dhe në skenarin më të keq, le të themi Ukraina do t'i ripushtojë. Do t'i çliroj, t'i rimari. E qartë, por nëse shkojmë tek ky skenari i zhbërjes, çfarë do të prodhonte për gjithë ato territorë aty, sepse Ukraina është një potencial gjeostrategjik i cili zhballancon pastaj raportet e Bashkimit e Rusisë me të gjithë Europën. Sot, në rast se ti e merr sot, fjala vjen sot, Ukraina është bastioni më i rëndësishëm i mbrojtjes së Evropës. Po, në këtë kontekst po. Në këtë kontekst është i jashtëzakonshëm, si thosh, për rrethanat e faktit. Më tepër se sa si konstitucion, pra nuk është prodhues si bastion, por rrethanat e faktit e kanë bërë të tillë, të luftës e tjerë. Në Ukrainë, Bashkimi Evropian do të penetronte sido që të ishte situata. Pra është reaksioni i Moskës, e cila bëri të mundur që të bllokohesh gjithë projekti i hapjes së procesit integrimit të europian. Po. Në rastin konkret, do të merret si e mirëqen që Ukraina është pjesë e Bashkimit Evropian, por nuk besoj që në asnjë prej momenteve të ndryshme historike vendet të veçanta që janë bërë pjesë e Bashkimit Evropian janë faktorizuar si armiq të Rusisë. Në asnjë lloj momenti. Unë kam përshtypjen që edhe vendet e Balltikut, që janë bërë pjesë e Bashkimit Evropian, që janë bërë pjesë e NATO-s, nuk e kam parë veten si armiq të Moskës, më tepër të dyja këto struktura i kam parë si garanci suplementare për shkak të historisë që kanë pas me Rusinë dhe Bashkimin Sovjetik. Ukraina në këtë kuptim nuk do të prodhonte ndonjë gjë të re, përveç se në logjikën e Putinit do ta kthente, do të ligjëronte kontrollin që Rusia ka mbi ato territore, sepse edhe sikur të mbaroj lufta sot, fjala vjen, po, edhe të njihen Rusisë Ukraina, Donetsku dhe Lugansku dhe ajo pjesë e Zaporizhës në atë mas që është, deri diku besoj që Rusia do ta konsideronte veten si një vend të fituar. Pra konflikti do të quhej i fituar, sepse do të përkonte me një shtim territorial, sado i vogël, sado me pasoja të mëdha ekonomike. Krejt, të falenderoj shumë. Shumë faleminderit. Në këtë pjesë të emisionit është bashkuar me mua Sazan Guri, profesor, kënaqësi që të kam. Kënaqësi që komunikoj me ju. Nga era e fundit që kemi qenë bashkë, profesor, ka ndodhur një, le të themi, qeveria ka marrë një vendim për një reflektim në raport me protestën e qytetarëve në bulevard, te bulevardi Flamingove, thot kryeministri. Dhe kanë nxjerrë një dokument të cilin e ka quajtur Besa. Kanë dalë, le të themi, pjesë të këtij dokumenti, janë publikuar në media. Thelbi i gjës është që nga pozicioni që ai projekti në Zvërnec do të bëhet, kryeministri ka kaluar në një fazë 90 ditore ku ky projekt do të diskutohet me specialistë, me qytetarë etj.
dhe më pas do të merret vendimi se do të mund ose jo të realizohet. Si e vlerëson këtë kthes të qeverisë? Jo, unë e vlerësoj që është një lloj zbuthje, tërheqje, një lloj skuze e vogël, një lloj të kuptuarit nga kryeministri që është në rrugë gabuar, por që nuk e thot me zë të plot. Veç bën si demagog që është, sepse demagogjia e tij nuk ka të mbaruar. Dhe sot njerëzit, shqyqyrë që ka dhe mjetet elektronike, që kanë memorie, që njeriu edhe për shkak të dashurisë për jetën, njeriu edhe fal. Jo se harron popullin, po fal. Pra thonë shumë njerëz që populli shqiptar ka kujtesë të vogël, është shumë e ulët kjo si shprehje. Populli shqiptar për shkak të një vetie hyjnore që ka si popull, bën sikur harron, i lë kujtimet e këqija mbrapa, por i mban mendin. Dhe në këtë pikë që do thoshja, populli që ai thot që bën një thirrje vetvetes apo vlerave të shqiptarisë, një lloj tërheqje, po çka ka bërë njerëz të caktuar sot të mjeshtrat elektronikës që nxjerrin ato që ka thënë ai kur ishte në opozit 2012, 2013, 2011, 2008, me ato që ai s'ka realizuar. Pra, një demagogji e tij e skashme, bile mjeshto. Goebbelsi mund ta marrë shembull. Goebbelsi, demagogu më i madh i nazistit në luftën e dytë botërore, mund ta marrë shembull. Në fakt demagogjia është veti e komunistëve. Edhe ky e zotron në mënyrë perfekte ideologjinë komuniste. Dhe këta e kanë një nga 10 tiparet e komunizmit që nuk thonë kur më fal, nuk të riqen, që janë demagog, që ta lënë dobishin derë, janë 10 tiparet komuniste. Edhe kjo demagogjia është pjesa kryesore e saj. Dhe në këtë rast, ai los me vlerat e popullit shqiptar, duke thirrur në kujtesë besën. Po që vetë fjala bes, ekziston një fjala be, fe, që ke një fe të caktuar, ai nuk ka fe. Fjala be do të thotë që ti ke një besim, bëj një betim, me qa u betuaj. Ndërkohë që betarët, shiko sa e bukur fjala bet, bes, betar, besim, besoj. Pra, është një qerë dhe fjallës. Cili nga këto vetit të besës ka ai, që beson ke populli, që betohet me një gur, sepse betari betohet me një gur, që erë betar, që e ka bërë me 10 herë demagogjin që ka thënë ndryshe dhe ka bërë ndryshe. Që të dëgjosh fjalimet e tij 2012-s, thua ky është një kryetari i shoqërisë civile fantastike di. Mi herë më lart se sa zanguri gjoja flakadar i shoqërisë civile. Mi herë më lart e sa 1000 nga neve. Dhe kur erdhi në 2013, të gjitha e ka fshirë. Të gjitha ka bërë të kundër, do bie ujë 24 orë. Do heq këta të kompanitë e naftës. Jo nuk i hoqi, po i shtoi ti. Do heq rrugët që bënte Berisha me 13 milionerë rrugë e Komit. Jo nuk e bëri 13, po bëri 20 milion rrugë të shesht. Pra, ti mbledhësh to, vetëm ti jesh një sylesh dhe ti jesh një naiv e gjëra, ti jesh një patronazhist, ti jesh një i përbetuar për Edi Ramën, për kryeministin, edhe mund të hash, po quhet, por një herë ti ma hove, kam besu në 2003, nga kam besu vetëm unë atë. Nga 2005 ka këtës që kam votuar kur atë. E mësova qishtë, që kur viste kafshët, dhe blinde qenë të rrugës, dhe blinde një vesh, 5.000 lek, edhe një bisht, e blinde 5.000 lek, a 5 euro shansi e ka, atëre, ky që vret, qenjet, me digjegje të ullët, por më poshtë nivelin e vedës. Dhe atëherë ky e bën këtë edhe për ata që kanë shtesa paralele, që mund të jenë njerëz, që mund të jenë një popull. Dhe ky në fakt, kështu e ka trajtuar popullin shqiptar, të shtypur me këmbë. Sepse të dëgjosh
ja ta them një fjalë në fundit, të dëgjosh emisionet nga më të ndryshme gazetarëve, ka plot gazetarë, siç ka dhe gazetarë që janë pro demagogjisë. Ka plot gazetarë që kur vjen në përfshatra, aty në Tiranë ka afër 10 kilometra, 5 kilometra, 3 kilometra vjerore. Një fshat që s'është kujtuar kur qeveria që dëgjoj një rrugë, një shkollë, një spital, një ambulant, një qendër kulturore, një film, një muzikë, një tokë, një kurti. Shka afër, kështu që si mund besosh këtë? Urdhon. Jo, ajo që them unë është shumë e thjeshtë, profesor. Atëherë, çfarë është ky propozim i Ramës? Nëse si e vlerëson kuptimin e strategjisë, që është një tërheqje, Ka një zbutje edhe një zbythje në mënyrë që ai kërkon të ulet tani. Shiko sa denigrues është ai. Ai e quan bulevardi Flamingos. Ndërkohë shqiptarët filluan me pretestin Flamingo, që Flamingo do të thotë në zonë mbrojtur. Por nuk na qenë nga thjesht Flamingo dhe zonë mbrojtur, por na qenë nga një zonë publike që është një ishull, që është një gadishull Zvëneci, që është gjithë hapësira publike nga Zvëneci deri në Karavasta, u zbulua që është edhe vetë Karavastaja, Spileja, Shënkolli, vazhdojnë, Rjolli, pra na qenë nga një Shqipëri me bregdet të tërë të shtitur. Po janë 10 ferma që janë dhënë zionistëve, izraelite që fulen, që qatë dush, 10 ferma, 100.000 hektarë, që janë dhënë, që janë në enklavë. Ajë deshte izraeliti në Palestinë. Në 1908 ka blerë vetëm një shtëpi. Edhe një pra. Rothschildet në 1908 në Palestinë blen vetëm një shtëpi. Pra, ata e kanë modelin izraelitë shemblin për enklava dhe për mjeshtra të zotrimit të bankave, të tokave bujqësore, të zonave arkeologjike, se kur i mbledh, unë që kam 25 vjetë që luftoj ti, dhe 25 vjetë kam ti, nga 2002 sot të betohem ti, me gjën më të shtrenjtë për jetën që është mbrojtja e vendit. Të betohem, bile sa më shumë kam studiuar, mund të jetë dhe gjaku i trashëguar që më qoj ke studimet, më qoj ke historia dhe më qoj ke dashuria për vendin. Mund të jetë dhe gjaku, po janë shumë janë libra që kam lexuar dhe libra që kam shkruar. Dhe kur shoh që Butrindi, për cilin kam një libër që nuk mora, për të dhomë që shefti dhe për të 7 dhoma të shtëpisë babait, që i bëra, nuk mora ti sepse tha që Butrindi nuk është grek. Kurrën e kurrës. Nësa sot, ke arkeolog, profesora, që dikur thoshin Butrindi i shpirti i kombit shqiptar, dhe unë e ka bërë në librin tim si hyrja. Dhe sot ka një muaj që thonë që Butrindi është grek. Ku greku nuk ka shkelur kur, pa, çfarë do të them? Është ky kryeminist. Si do të mirë da besën ky që mund të triqet bëj një. Po çfarë besën mund të kërkosh prej tij? Ai tha që s'ka projekt. Mos keni projekt. Projektin e kam unë të Zvënec. E kam thënë në Facebook. Projektin e Zvënecit e kam unë. E zotroj, ma punë nga Amerika. Nëse ai tha që s'kam. Projekti është me firmën e tij. Projekti është me KKT. Projekti është me grup pune, me 15 arkitektër tuaj, Arab, Kuwait, Katar, edhe Izraelit. Ai tha që s'kam, si mund të nisni unë një besim, një betim, në një gjë që është betuar ndryshe. Pra, është i pabesur. Pra, nuk lidhet besa me pabesin është i mik. Besa i pabesin nuk ka besë. Që se ka ekzistuar njeriu, kur doli hapi dritat e syve nga shpellat që doli, në vitet 16.000-18.000, punë e parë që bëri lidhi dorën ti. Edhe i tha, unë nuk kam tik, prandaj e pesh dorën ti. Po dhe me dorës. Edhe i thoshte njëri tjetrit, nuk kam tik me vete, të vrasë. E shpellat që nuk bëhesh për hapësira, për të zemë. Kur dorën në teren, pastaj s'kam tik të vrasë, edhe e pesh dora, e pesh besa. Ku ti ka dhënë besa ai? Atje në 80 vjet. Në fetë që tha hajde investoni në pronat tuaja, edhe pastaj ja u prishi, edhe i prishi selektive, 150 i laq, 150 i prishi, edhe vetë për duhet merë 10 tetjan, që t'ja zdek i qoftë që janë tetjan, se tanë që janë të mbledhur nga zonat tjera, ja zdek i qofti, se erë në parë mund gënjesh, po erë në 2 të shturpi ma thjesht, pa im që më gënjen. Dhe gjoja, projekti Malev. Cili projekt Malev? Ai që ka dhënë tapi
atyre që kanë dem babader 1000 vjet, 2000 vjet. Kur vajti Gjermani në Greqiri, edhe do të bonte nga shtëpia një arbanitas. Mos i thaj se unë e kam me tapik të tokë. Ku e ke tapin i thaj? Dhe ja nxori arbanitasi, i nxori tapin në letër, në kacek, në letër keci. Në letër keci. Edhe Gjermani fali jetën, sepse e mori këtë letër keci, pra letra kecit shkuti 1200 para Krishtit Shqip. Pra kjo është tapia e Thethjanëve, që të litë bisedën. Janë tokat e të parve të tyre që nga kohë e Zeusit. Edhe ai nuk i ka dhënë letra 30 vjet, bëri legalizime kod të kodin, edhe nuk bëm këta që kanë pronë e tyre që e njohin njëri me tjetrin me centimetra ku është gari. Ke parë në i Thetjanti, në i Duka Gjina se vritet për garth kurën e kurës. Ke parë në një lekbibati që isha para një jave, që po i mbroj për një lumë, të vriten për gardhe me njëri tjetrin kurën e kurës. Sepse e din me centimetra ku është prona. Atëherë ata e kanë besën në vetë. Çdo ky që të ndrojë në besën e popullit shqiptar që ka prishur me mira herë këtë besë, ai e ka thyer besën. Kështu nuk mundet kur që të bësh besë që kisha konfuzionin me pa besë. Ai ishte betuar që ti bëj dëm dhe keq popullit shqiptar. Këto janë me fakt. Ne tani do pyesësh edhe, se u kujtova dhe me ikën frymëzimi, ne kemi përgatitur shkeljet e kushtetutës së kryeministrit që do të adresohemi spakut dhe në anglisht do të adresohemi, do të thuash që nuk e din me mu mos ta din ose e din gjysmë. Parlamenti Evropian, Bashkimi Evropian, Departamenti Amerikan të Shtetit, Presidentit Trump, të gjitha çka kemi mundësiti, do të adresohemi shqip dhe në anglisht një letër se si ky ka shkel me dhjetra dhe me disa herë nenet e kushtetutës. Urdhë. Profesor, paka shumë në këtë linjë ishte edhe reagimi i protestuesve, pas me kemi edhe një foto që ata kanë arritur të realizojnë në protest. Pas kësaj përgjigje që protesta i dha kryeministrit, kryeministri tha që nuk e kam me paka shumë perifrazim, është me korbat dhe sorrat, e kam me flamingot, se po që puna për... Nuk e kam kontratën me ata që janë shesh, e kam kontratën me 800.000 votues tha që më kanë votuar. Dhe sa për ata le të vazhdojnë të rinë aty deri në 2029. Atëherë më lejo. Në kontratën me 800.000 votues, ky nuk tha që unë kam një projekt për të qitur Sazanin, për të dhënë Zvërnecin, për të dhënë Pishfor, për të patur 6 kompani nga Zvërneci deri në Karabastan, për të dhënë Karabastan me projekte panelesh diellor 10 vjet dhe pastaj komplekse turistike. Ky nuk tha që këto mbetje e paneleve diellore ku do të diqoj. Pra, ky nuk tha shumë gjëra. Në këtë që fitoi 800.000, nuk tha shumë gjëra. Atëherë nuk quhet kontratë. Përderisa ky nuk i tha në plan program, dhe unë e votova plan programin e tij, quhet kontratë. Por nëse këto i nxori mbas si mori 800.000 vota, ku u quajt Be, u quajt Sultan, u quajt i Sigur, vuri pësen nën Mengene, gjithë antarët të pësen. Ti e di marrëdhënien me Liza Spiropalin, unë të vura ata dhe unë të ej, riurdit. Edhe me gjithë, ka vënë në udut shumë institucione, presidencën e ka vënë në udut. Pra, në këtë kuptim, ky nuk ka kontratë besnikërie, bese, burërie me ato 800.000 vota. Ky i ka shkel ato 800.000 vota. I ka shkel. Nuk ka thënë që unë do bie fjala, do të mësoj popullsinë e Vlorës me Bangladeshës. Nuk e ka thënë këtë gjë, se Vlorë është fjalë indian dhe Bangladeshës. Tashi, ta sqarojmë vëzëtarit dashur, është një gjë. Është ndryshe 1 milion Bangladeshas, kines, pakistanes në Itali në 80 milion banor, ndryshe 3 milion të uaj në 90 milion Gjerman, që vjen thjesht për qëllim pune, ndryshe edhe 200.000 shqiptarë në Gjermani, 300.000 në Angli e tjera, është ndryshe, dhe ndryshe një raport numri i ndryshuar i popullsisë me këta që vinë, me këta që janë, ku o thuhet në vendimin e 2024-s që të pajisen sa më shpejt me nënshkësi shqiptare, këta që vinë.
ndërkohë nuk i jepet në shtësi shqiptarëve që kanë qenë jashtë në kohën kur nuk lejoheshin dy në shtësi. Nuk i jepet në shtësi shqiptarëve Preshev, Kosovë, Bujanoc, Medvej. Nuk i jepet në shtësi Ziveri Meriti. Mbledhësit e pikës prej 600.000 vargjeve që po e qonë në UNESCO, edhe thonë që ti nuk e shqiptar. E kupton dhe gazetari dashur. Mbledhësi i 600.000 vargjeve të kengësve epike, ku Kina ka 400.000 vargje, që kur vajti kjo 2012 vati me 600.000 vargje, të regjistruarën si ti, i qonë në UNESCO, do t'ja marri Ministri e Kulturës, se ti i thonë ata nuk e shtësi shqiptare. E kupton ti? Pra nuk e mbështetësia një shqiptarit Kosovës për një objekt që ne kemi interes të madh, që e prostituat, edhe e mbështetësia me mira Bangladeshas, që janë ta Afganistan, ku të veshke Megateku, ai nuk flet shqip 20% e tyre, por do ndryshojë numri i raportit popullsisë, ato pallate që janë 800.000 apartamente sot, kur sot më merr kolegu im e njefti Fred Balej, midis pallatit të Fred Balej dhe një pallatit 30 metro ngriheti 44 katësh, 7 kate në të dhe 44 mbi të, që do të thotë dritarja me dritaren 2 metra larg. Po ne kemi thënë 20 vjet përpara ke Arjan Qani që dritaret në Shqipëri bashkohen me antidrase 2 metra, si në Napoli, që me telekomand modifikës televizorin tjetrit nga dritarja në dritarja. Pra, ku t'i interesojnë pallate 40 katësh në Shqipëri, ku shqiptarë 1.200.000 të sigurt sot i ka të dëbuar, ku t'i interesojnë të 800.000, pra ndryshon, është një qëllim i keq, qëllim o gruzes, është një prerje në bes të kësaj shqiptarie, këtij populli shqiptar me këto kufi. Shet të toka bujqësore, shet toka publike, tjetërson kufi shtetëror, e që hapësirën bregdetare Karaburun Butrin. E kthejmë Butrindin në komision me 5 veta, që i thot Butrin grek. Dhe gjitha të ardhët e Butrindin shkojnë ke ky komision. Nuk shkojnë ke rregullimi i sheshtjeve të tjera arkeologjik. Kërkon të bëjnë dushtin dhe bylysin ta bëjnë në shembull e Butrindit. Atëherë si mund ta quaj unë të betuar, betar edhe unë të ja besën? Prandaj nuk e di gazetari dashur. Nuk më ke mua në të linjë me këtë. Urdhoni. Profesor, kalojmë pak tek protesta, do doja një koment tëndit në lidhje me aksionin që protesta zhvillon para parlamentit. Si e vlerëson këtë aksion? Unë isha dje aty. Sigurisht unë kam atë luksi që me të ndërën policia nuk më prek, po unë nuk kam i kënaqur për të, që s'më prek mua dhe kush jam unë. Por unë isha në vitë parë, e kam thënë gjithmonë, 7 veçarë do t'jenë vitë parë. Dhe në këtë rast si bëjthirje, gjithë atyre që janë 80 vjeç në prag të një sëmundje të ligë, aty do vindi, të vdesin, diqin për një qëllimti. Vdesin nga kancri që i rëmben kodi, i rëmben kancredi, edhe nuk vin për një qëllim të madh, për nipër, për djem, për mes, sikur këta protestus 10.000 aktiv që janë, 20.000, sikur prindër, gjyshër, daj gjagjat ju vinë, protesta me gjatë ditë do të ketë gjallë 200.000 veta aktiv. Megjithatë, protesta ka parlamentit tregon që ne nuk pajtohemi me ju. Protesta ka parlamentit tregon që ne nuk ju japim juve besën. Nuk mundet na i marrësh dot besën. Sa do të betohesh me letra mbi gur, se njeh betimin mbi gur, hajde. Nuk të japin dot. Protesta është vatër zjarrit. Si ke kryeministria 7-8 darkës deri në xhiron që bëjnë marshimi. Si ke parlamenti një herë 2 herë në javë, protesta është vatër. Tregon që një qelizë hyjnore e këtij populli, që e ka secili nga ne brenda, dhe këta 10.000 janë të aftë dhe din të mbajnë një vatër zjarri, ku secili nga institucionet, qoftë SPAK, qoftë parlament, se ka njerëz ndeshëm kudot, qoftë president, qoftë Bashkimi Evropian, qoftë Departamenti Amerikan i Shtetit, qoftë president Amerikan. Pra, secili nga këta mund të marrë një mund të marrë një pishtar, të mbajë ndezur protestën më hyjnore, që është njohur të paktën në këto vite mbas luftës në Rusin sepse e bën dhe në Nepal.
po i morën një odhën koshplerash. Atëherë një protestë kaq paqësore, kaq hyjnore, kaq të ëmbël, kaq të thonë që e ëmbël nga një anë, po edhe e fortë nga ana tjetër. Edhe e trisht nga ana tjetër. Edhe e ëmbël dhe e trisht, dhe e paqë, po edhe ka agresionin e ka brenda. E ka agresionin brenda. Në fjalë të mençur, me të rinj të reja të bukur ti, me njerëz që nuk i mblodhi askush që pra, kjo është gjëja më kryesore. As një forcë politike, as një biznes i caktuar, as një rrymë. Ku janë rrymat? Rryma do bëj dhe, që u thanë rryma iraniane, rryma greke, ku janë? Do greku të marrë, e kam tokën tonë. Le vita provoj të marrë greku të Venet. Aty do bëjmë lufti. Le ta provoj greku të vit kërkoj Venet. Aty do bëjmë lufti. Nësa me kanët s'kejmë të bëjmë lufti. Ata kanë këta qeveria ka armën, ne kemi fjallën ti. Dakor. Që bindur ti që fjalla godet më shumë se plumbit. Ne fjallë kemi. Numi një i nenit kushtetutës. Liri e fjallës. Ne këtë kemi vetë, liri fjallës. Ata kanë fjallën që gjenjejnë, që mashtrojnë, projekte që mashtrojnë, kanë edhe me vete, kanë plumbin, kanë ato shkopin e gomër, i thoshtë e polisit. Kur ti biesh, kur të mendohesh mirë, dash, atyre dihet. Të mendohesh mirë, dash. Ngri larë syt nga Zoti merr leje, dash. Jo nga Edi Rama, po merr leje nga Zoti. Nëse duhem, edhe bëj sikur qëllon, dash. Edhe bëj vetë me frymë shumë, mbushja frymën. Vetë. Tamam si rasti i Enrico Veizit, kur ishin dy polici që e rritnin. Enrico Veizit në qjerë nafte nga më të mirë që e futën në vitin 85 në burg. Edhe e rrifte një njeri i mirë ti, i binde njerë me oshtin të vetë, dhe 39 herë i binde vetës. Në ka njëzi gjaksordi, edhe i binde me të fuqin e madhe, edhe tanë po ti thanë ata, që i bje ka i fort. Po mua më zgjodha ta, se kur i bja mushkës ta, i bja ata jo me të mbrape me spatës, apo i bja me maj, me teun e spatës. Më panta i që ja bëja vitet mushkës, ja bëja gjakta, edhe më thirën këta ta, edhe më thirën për të raur dhe gjelata. Pra, edhe këta, të imitojnë atë policin e mirë dhe që njerë bënde qojë se kur i binde ati të bugosit, Enrico Veizi, piktor, inxhinier nafte, i shkëqyri ma fare di, qytetar bote thoshte jam. Dhe titën e nderi i binde vetës. Dhe sa tjetëri binde 20 herë. Pa edhe punë e policë. Pra ne duhet i thrasni vetës, edhe këta. Shikoj nga Zoti, ti bien vetësi. Ti bien vetësi. Ose prisë kur i bien ati qytetar. Vërdo. Profesor, po pavarësisht se vazhdon aksionit e parlamenti, nuk është se ka prodhuar ndonjë, se unë jam dakord, parlamenti është burimi i legitimitetit qeverisë, po nuk është se ka ndryshuar numrat, fjala vjen në mbështetjet kryeministrit. Po, ke drejt. Nuk, aty ke drejti, dhe ere parë që Berisha dje nxori një problem parlamentar. Unë Berisha të nuk i falti, sepse ka pas mundësin ti, 2-3 vjetë, 5 vjetë, 10 vjetë opozitar, të nxirte palaqolleqet që gatueshin në parlament. Dhe ne kemi marrë vesh, për shembull, vendimet se si ndjehesh, ne e morëm vesh shumë herë më vonë. Vendimi se si përgatitet situata për marrë kombësi shqiptare e kemi marrë vesh vonë. Janë me qindra vendimet e shitjes e të qetërsimit të kufive. E kemi marrë vesh mas 12 vjetësh, 2008, 16 vjetësh, 18 vjetësh. Nuk e dinim që kanë shprehur në ndryshimet e kushtetutës 2008-s. Mundësia qetërsimit kufive territorial. Pra këto gjëra Berisha ose e bashkëpunëtor me ata që duhet të jetë bashkëpunëtor me ata, ose të paktën duhet i thoshte, o popull, do thoshte. Profesor, dakord te parlamenti, po pse edhe presidenca futet tek, le të themi, presidenti futet tek njerëzit më të rëndësishëm të sistemit ton politik, në institucionet më të rëndësishme. Pse mendoni se protesta nuk shkon dhe nuk proteston tek parlamenti, tek presidenca, më falni? Unë mendoj që munges besimi ke presidenti dhe ke presidenca, por munges e madhe ama. Sepse ky president, ndryshe nga presidentët dhe më pashëm, çfarë do lloj metash mund kishin? Duhet filluar nga zoti Mojsiu generali,
ke zoti Topi, ke zoti Nishani që ishte i shkëlqyer fare, po edhe ke zoti Meta. Unë di që te këta 4 presidenta, ne si shoqëri civile kemi shkuar për 10 raste ku gjenin besim dhe presidentin deri diku edhe zbuste, edhe kthente, edhe ndryshonte, po edhe mbante dyshime, edhe zgjaronte konceptin për një mbrojtje të caktuar. Unë për vete kam shkuar ke gjithë presidencët që përmenda, me grupe 7-8 vera, me profesora, me akademika, po Baqa, Alun Kalaja, Stepan Pingulli, Bardademi, janë pa punë rastet në mbrojtje të një kaos. Diku mbetje kimike, diku mbetje importi, diku për pyet, diku për zjarr fiksa, diku për hapësira detare, kjo që ndodhi midis shtetit grek dhe neve. Pra, nësa ke ky absolutisht nuk ka përvakim, ka 4 vjet president, dhe nuk ka përvakim që ky këtë marrë një takim me njerëz të angazhuar të shoqërisë civile. Pra, besimi ka i zero. Tjetër gjë, që ai në rolin e një Gjergj Kastrioti mund ta bënte këtë rast një unifikim, një bashkim, një zbutje, një ulje zërash, një ballafaqim, një ndërmjetës. Mund ta bënte në rolin e një Gjergjit Kastrioti. Ai u shpreh mbas 36 ditësh, më duket, 30 çansi e ka, u shpreh mbas 25 ditësh minimum. Atëherë një president ku Shqipëria zien, ku problemet janë të panumër, kur çdo qytetar në protest thot një dert, jo hall, po dert individual, familjar, komunitar, të qytetit, pra ku janë pa numër ta derta në Shqipëri. Që diku është kombëtare, diku është sovranitet, diku është shitje, diku është parcel, diku është shteti ndryrë me banda, qofshin uzurpatorësh financiar, oligark, qofshin e njerëz të krimit. Atëherë ky president absolutisht mos i përgjigjet këtyre derteve që ka ky popull, këta komunitete, këta njerëz, që përgjigjet për të thuaj shkurtër që këta nuk shohin asnjë pikë pjekje me presidentin. Farë, nuk e në një anë janë shkallojnë shumëzoj me zero, që është turpe fagjezes, unë po të isha në atë grup, edhe mund të merja për shqipër një rol të tillë. Por çat nuk di çfarë them. Është rënd që ky rast do të ishte pikërisht e presidenti, jo ta lehthoje presidentin, po gjeje mbështetje ke ai, që ta bëje pal. Pra, presidenti është doktori më burrë. Edhe një herë. Një pacienti po su bë me doktori, njesh, thot Hipokrati, sëmundja po që janë tek e tek ata sëmundja e vëpara. Doktori më vete, pacienti më vete, sëmundja e vëpara. Të dy mund përri sëmundje. E njëjta gjë, presidenti dhe populli mund ta mposhnin apo mund ta rregullonin apo mund ta sistemonin këtë kontradiktë që është kontradiktë universale kjo që po ndodh në Shqipëri. Që kjo po ndodh në shumë vende të botës. Por në Shqipëri, duke qenë që u aktivizua qeliza hyjnore e këtij populli dhe këtij individi, atëherë tregon që kemi të bëjmë me një lloj proteste krejt ndryshe nga të tjerët vende dhe nga të tjerat koha. Kështu që presidenti nuk e gjeti dot veten edhe po nuk është asnjëherë vonë korrigjohet, ai po dojl të futet dhe ta marri rolin e ndërmjetësit, tek ai po mund të ulemi, tek ai po mund të japi një bes, tek ai po them mund të jepet bes. Profesor, e fundit se besoj shteruam ato. Kuriozitet kam. A kam mbetur ndonjë peng në raport me që se ke thonë në media? Media, po. Shiko, unë kam 2 pengje me media. Një është rasti, akoma soti, dije, pa ne mora shkas që të përgjigjem, grup njerëzish edhe diskutoni që ky profesor Sazani, kush e di sa i pasu sa lek merr nëpër media. Është çuditshme që pas 25 vjetësh në media, 2003 sot, të mbrosh me kaq pathos, pa interes. I vetmi interes është misioni, kur i them gazetarëve, unë vi në emisionin tuaj për mision. Dhe akoma njerëzi i kanë ngelur në mendje ti që me që 2, 3, 4, 5 veta edhe mund paguan normale, që bëj një punë caktuar, dhe mos kuptojnë dot frymën të cilën unë shpëndaj nëpërmjet komunikimit me njerëz si punë juaj. Shpëndaj. Diku mbrojtje, jo diku, po gjithmonë mbrojtje qytetarësh.
asnjëherë mbrojtje e qeverisë, asnjëherë mbrojtje, le të themi në thosja të një oligarku apo të një, që mund dyshosh që ky mbron X kompani, sepse ai i ndjerë i jep bukën e gojës. S'ka bërë vaki kurrë. Dhe nga këto mbrojtje të qytetarëve, kush e di se sa pengesa më janë dhënë në punë, në puna studimore, që mund bëja një punë caktuar me më shumë se të tjerë, por një punë deri ke mbijetesa. Gjithmonë në mbijetesë, asnjëherë i ofruar në financë, në media. Pra, e njëjta gjë, asnjëherë i ofruar me financa nga komunitetet që unë mbroj si avokat. Dhe më kujtohet një rast që unë mbroja një grup komuniteti kundër një zgare korçare që u ndinte jetën komunitetit, ju ndinte jetën, dhe ai që është ai shoku jot që ke ndurës si ata atje. Ai që ke ndurës si ata. Ai e mori si rast që unë mbroja komunitetin dhe ai e tha të kundërtën në televizion ku ishim bashkë. Ai, 4 gazetarë dhe ai që drejtonte emisionin. Blen Tepziu. Ishim bashkë. Sepse nuk e kapa në herën e parë, po mbaj mend që Tepziu bënte kujdes që unë mos mungoja në emision. Mos mungoja dhe do vish sot, se nuk e kishim bërë të tjera këtë gjë. Edhe nga ai emision që i bie 2015, 11 sot, mos më ka thirrur kurrë ai Blen Tepziu. Kurrë. Por edhe atëherë e thiri bashkë me 3-4 gazetarë, që harami qoftë atyre, që unë me gjithë sinqeritet në mbrojtje të kujt, të qytetarëve, që po të futet një kënd fëmijësh, lodër fëmijësh ke parku i liqenit, do futen dhe tjera pa leje, sa i mund ta bënte edhe me ligj atë jetë. Jo, se këtë i thosha, bëje me ligj. Ai nuk e bëri me ligj që të fusi gjithë të tjera që erdhën pas, 210 vepra urbane, erdhën pa ligj. Edhe pikërisht unë atë paraqikova që ti kërkon të futesh vepra urbane pa fund në këtë park. Dhe njerëzit akoma sot thonë që ti ke djalin që ka dhënë leje, apo ti me djalin jep leje. E para që në kur një individ, sa doj mathi jetë, nuk jep leje, si jep Ministria e Mjedisit, leje, neve bënim vetëm studimin. Dhe unë s'kam bërë kur studime që kanë ndikime ndotje në mjedis. Po kam bërë studime se si të ndosi sa më pak, se si të jetë në shërbim të komunitetit, se si kam bërë studime të niveleve europiane, ndoshta për shumë kohë kam qenë lider në tash jam pa punë komplet, prandaj edhe më shef këtu duke larë, duke fshirë shtëpi. Sigurisht shtëpia ime, babait imja, i shkëmbej vetes, dakor. Por po ti ishte për Edi Ramën, mua më la edhe atje ku e marr ke një biznes, një studim mjedisor, një raport monitorimi, edhe atë ma heq nga goja. Edhe atë porosit mos t'ja jep, mos e merr. Ose kam porosira që vetëm mos u merr, vetëm mos ka protestë, vetëm mos bëj këtë, edhe kush e di sa punë do t'japi. Edhe këto lloj sakrifice që unë kam rregulluar duke qenë njeri i thjesht, duke qenë i përkor, si një prik t'jetoj, ha pak, pi pak, punoj shumë, nuk e njoh të ulem kohë të për kafe, që të kompensoj atë sasi që më duhet për nevoja minimale. Po ajo që kanë ngel penga është që ai shoku jot që ke atje, e shpifiti e ktheu nga një mbrojtje që unë bëja komunitetit, e kthoi në një sulm ndaj komunitetit, që unë bëja studime që të ndosja komunitetin, të ndosja me zgarë korçare. Dhe akoma njerëzit, pavarësisht atë dënoi Zoti, sa atë dënoi Zoti. Edhe Edi Rama dënoi atë, dakor? Edhe PS-ja dënoi tjera, po edhe ato që ka bërë ai vetë, duke vrarë 11.000 kafshë rrugëve, e dënuan ti. Po edhe njerëzve si punë ime, ja, kjo është e gjitha. Profesor, të falenderoj shumë që të pata. Faleminderit. Të përshëndes. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju sonte nga unë Red Varaku. Natë e mirë.